Të nderuar teleshikues, mi mbrëma, nisim emisionin debati në Channel One. Unë sot kam të ftuar zotin Irakli Koçollari, studius dhe profesor i njohur. Mi mbrëma, miserët, profesor Koçollari. Mi mbrëma dhe miso gjeta. Kemi shumë për të diskutuar sot, fal edhe disa zbulimeve që ju keni bërë në fushën e historisë, por si dëmos e një personajji shumë të veçan, Tali Pash të Pelenës. Pyetja ime për aperitiv, po themi, keni mbaruar punë me këto studim, me këto zbulime që keni bërë? Me Ali Pashën? Me Ali Pashën. Jo vetëm unë që s'kam baruar, por nga ato që kam vite që shikoj, unë besoj që do të ketë magje Ali Pashë, do të ketë brumë edhe për shumë të tjerë për të gjetur dhe për të zbuluar shumë gjëra të tjera me shumë interes për historinë e tij, por edhe për historinë tonë kombëtare në veçanti. Faleminderit profesor për ta nisur këtë emision. Unë kam përgatitur një insert, do transmetojmë tani pjesën e parë të insertit që bën fjalë për studimet tuaja, për karrierën tuaja dhe ato që keni bërë, po janë pjesa e parë 25 fakte për të kaluar më pas në studio për të diskutuar dhe për të transmetuar dhe pjesën e dytë. Ju lutem regjia, pjesën e parë të insertit, 50 fakte nga karriera dhe studimet e profesor Koçollarit. Një, Irakli Koçollari është një nga studiuesit më të njohur në Shqipëri të historisë. 2. Irakli Koçollari mban gradën doktor i shkencave në histori dhe është dekan në Universitetin Luarasi. 3. Koçollari është diplomuar për jurisprudencë dhe në Akademinë e Rendit. 4. Irakli Koçollari është 60 vjeç dhe ka lindur në Tiranë dhe është me origjinë nga Zagoria e Gjirokastrës. 5. Irakli Koçollari ka mbajtur disa detyra të larta shtetërore. 6. Irakli Koçollari ka qenë kryetari i Shërbimit Informativ Kombëtar të vitit 1991-1992. 7. Koçollari është i pari që drejtoi këtë shërbim pas rrëzimit të komunizmit. 8. Ishte momenti që u bë kalimi nga sigurimi i shtetit në Shërbimin Informativ Kombëtar. 9. Irakli Koçollari ka mbajtur edhe detyrën e inspektorit për shërbimin sekret pranë kryeministrit. 10. Koçollari ka mbajtur edhe detyrën e inspektorit të përgjithshëm të shish. 11. Irakli Koçollari ka botuar deri tani 8 libra me tematik historin. 12. Një nga librat më interesant është historia e shërbimit sekret shqiptar. 13. Ky është i pari libër që tregon për historinë e shërbimit të sigurimit të shtetit. 14. Historia e spionazhit ka ngjallur shumë interes dhe është ribotuar 5 herë. 15. Disa nga librat e Koçollarit kanë hedhur drejt mbi jetën e panjohur të Ali Pashë të Pelenës. 16. Ali Pashë të Pelena është një nga figurat më dominuese në 2000 vitet e fundit të Shqipërisë. 17. Ali Pashë të Pelena sundoi për 40 vjet në pashallëkun e Janinës. 18. Victor Hugo shkruante se Bonaparte rrinte me Ali Pashën si tigri me Luanin. 19. Ali Pasha lindi në Tepelen në 1740 dhe jetoi 81 vjet. 20. Ai u vra në 24 janar 1822 në Janin dhe më pas i është prerë koka. 21. Ali Pasha u vra me një ferman të veçantë të sultanit si kundështari portës e lartë. 22. Ali Pasha ka dy vare, një në Stambol ku është koka dhe një në Janin ku është trupi. 23. Kryeministri Berisha ka kërkuar në mbledhjen e qeverisë që koka të rivaroset në Shqipëri. 24. Koçollari prej disa vitesh po punon për përkthimin e të gjithë arkivit personal të Ali Pashë të Pelenës. 25. Janë 4000 dokumente personale të Ali Pashës që nuk janë njohur më parë. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Zoti Koçollari, nga gjithë ky aktivitet, ne do kemi dhe pjesën e dytë të insertit, nga gjithë ky aktivitet që ju keni në jetën tuaj, kë veçoni si momentin më të rëndësishëm? Po, shumë ngjarje kanë emocionet veçanta dhe një emocion nuk i ngjan tjetrit.
Më duket që puna krijuese më ka shkaktuar më shumë emocione nga të gjithë llojet e punëve që kam bërë në jetën time. Kur them puna krijuese, veçanërisht gjetja në arkivat e huaja të dokumentave me vlerë për historinë e vendit tim, dhe veçanërisht kur këto kanë qenë fare të panjohura dhe që janë prurje që çdo njeri i lindur dhe që ka emrin shqiptar do të gëzoj, prej saj më ka shkaktuar emocione që unë edhe tani kur i kujtoj mi shkakton, mirë i shkakton emocionet për sëri. Për mua kjo është gjëja më ndjeshme dhe më sensitive për mua. Po ju i keni shërbyer shtetit shqiptar, zoti Koçollari, në shërbimi sekret, në detyra shumë të larta, duke drejtuar, dhe keni qenë pranë kryeministrit si inspektor dhe këshilltari i tij. Aty ku i keni shërbyer shtetit, nuk ka të njëjtën vlerë sa studimet historike? Më pyete për emocionet, jo për vlerat. Dhe me që më pyete për emocionet, thashë që kjo më shkakton më shumë emocion. Dhe kjo është e vërtetë. Po? Ndërsa biografia për kontributet që ka secili për këtë vend, nuk mendoj që bëhet tani as i themun ato. Ato bëhen një kohë tjetër dhe janë produkti që lë njeriu që e vlerësojnë pastaj, se vërtet ka apo s'ka dhe sa i ka dhe si i ka të gjitha vlerat. Kur flasim për emocionet, thashë sinqerisht mua emocionet më të mëdha mi bien vërtet ato që kam gjetur që e di që do të lënë gjurmë në historinë e vendit tim. Me i tha të mua më duket si një nat dimër i sot që do flasim shumë për Ali Pashë të Pelenën dhe atë zbulim spektakolar që ju keni bërë, sa unë e them që keni përmbysur historinë, se 4000 faqe për Ali Pashë të Pelenën është me të vërtetë një gjë e jashtëzakonshme. Jo, nuk do e them do e përmbys, po e them unë, zoti Koçollari. Mirë, është e drejta juaj. Sepse ne nuk e dinim që kishte një platformë në 1791-shin për një shtet shqiptar. Ideja për platformë ka qenë një platformë e sakt dhe e qartë, ka qenë lidhja e Prizrenit, që ka qenë shumë vonë. Me i thëtë, zoti Koçollari, libri pari që ka bërë më shumë buj që ju e keni nxjerrë në tre, ka qenë ai 98-s, Spionazhi në Shekuj. Unë vetë kam lexuar 5 herë atë libër. Sot, ju shkon ndërmend ta ktheni? Ka gjëra që çdo libër gjithmonë i mbeten një diçka për të plotësuar. Për herë. Po. Aq më tepër kur është fjala për libra me karakter historik. Aq më tepër kur është fjala për të trajtuar çështje që gjithmonë kam pasur dilema. Aq më tepër kur ka gjëra që lidhen me dokumentacion të njohur dhe të panjohur. Dhe kur ky dokumentacion jo vetëm në vendin tënd, nuk shtrihet vetëm në vend, por shtrihet edhe në vende të tjera, sepse të bësh historinë e një ngjarje të caktuar që ka lënë gjurmë këtu dhe jashtë vendit, nuk do të shikosh vetëm çfarë thotë njëra palë, por do të shikosh të gjitha palët. Bile brenda palëve do të shikosh cilat nga burimet që vjen është provuar që është më seriozi dhe më korrekti. Se ka shumë që flasin, po sa serioz janë ata që thonë. Dhe sa vlera shkencore sjellin ata vërtet. Në këtë kuptim, tek ai libër ka shumë gjëra. Për shembull, mbas botimit të atij libri që është botuar shumë herë, fare vonë Tony Blair, besoj ju e dini të gjithë, kryeministri britanik, po që është e vërtetë që operacionet e anglezëve dhe të amerikanëve ndaj Shqipërisë dështuan. Dy dështime, ta themi pak a shumë ligjëra të drejtë. Kryeministri Blair ka thënë dy dështime më të mëdha të spionazhit anglez, të shërbimit sekret anglez, ka qenë një në Irak dhe ai në Shqipëri në vitet 50-60. Po. Ju e keni prekur këtë temë. Vazhdoni të keni të njëjtën bindje si në libër, nuk i keni lëvizur bindjet tuaja që Kim Philby nuk spiononte në Rusi për llogaritë Shqipërisë, po ishte zbulimi i shërbimit sekret shqiptar që e bëri? Shiko, ky është Kim Philby është një histori që për cilin në shekullin e 20 është shkruar më shumë nga çdo personazh tjetër për këtë fushë. Po. Dhe veçanërisht për Kim Philbyn. Dhe veçanërisht për ato që ndodhen me Kim Philbyn. Po ju jeni vetëm një shqiptar që keni shkruar për Kim Philbyn. Pa rëndësi ka, po dua të them dy gjëra për Kim Philbyn në tërësi. Domethënë, un kam botimet amerikane që ka për Kim Philbyn, kam botime italiane që kanë shkruar për historinë e Kim Philbyn, kam autor anglez që kanë shkruar për Kim Philbyn, kam një mori të madhe. Dhe në përgjithësi thuhet që kur vjen fjala për Shqipëri, thotë që Kim Philby ishte njeriu që u dha informacione rusëve për ato që do të ndodhni në Shqipëri, dhe rusët pastaj ja u dhanë shqiptarëve dhe shqiptarët sigurimi i shtetit, po i realizuan dështimin e këtyre operacioneve. Unë
besoj që nuk jam i vetëm, por të flas me që më pyet direktor, jam nga ata që kam thënë që nuk është merit e Kim Philbit. E kujt ishte merita? Jashtë e njerëzve që kanë punuar në atë kohë, në këto struktura. Që ishin këta heroj? Do t'ja them, jo, nuk flas për heroj dhe unë nuk do t'imitizoj gjëra. Qartë. Shiko, operacionet i drejtuan disa njerëz, po? Të ishin të palës amerikane, sepse i kanë botuar këto amerikanë. Nuk përbën këto, s'ka se këtë janë operacionet mbyllura. Që ishin të një moshe, 25, 26, 20, 30 vjeç, nga pala e tyre. Ashtu si kurse dhe këtu, kishte një numër djemsh, të cili ishin po kësaj, të kësaj moshe. Në qovë se ata ishin me shkollë të mesme, këtu kishte dhe me shkollë të lartë. Dhe në radhë në atyre që kanë vepruar këtu, kanë qenë dhe ata me Akademi Ushtarake në Itali, që kanë pasur një intervistë, dhe unë jam kundër atyre që themi, po të jetë shqiptar është, më falni se ta them kështu, se s'ma nxegoja ta them kur për shqiptarët, që ema, nuk ka nivela, jesh pa kulturë se shqiptar është, dhe po të jetë i huaj, ai të jetë edhe një pashkollë, ai që ngërkaj mençur. Jo. Jo. Ka pasur njerëz të mençur atje, ka pasur edhe këtu njerëz të mençur. Nuk flas për bindjet politike këtu. Unë flas për nivelin intelektual dhe profesional të individit. Siç ka gazetar të mirë në Perëndim, por siç ka gazetar të mirë edhe këtu. Siç ka gazetar mediokër atje, ka edhe gazetar mediokër këtu. Po si që ka talente, Perëndimi ka dhe këtu talente. Dhe unë nuk jam me ata që, me që ata ishin perëndimor, të cilit i respektoj pa dyshim, këtu shqiptarët, budallën, një ç'është kjo? Ç'ishte ky talent, zoti Koçollari i këtyre? Shiko, kjo është një histori që... Sepse janë tre operacionet e famshme. Do të them, Bethel është një nga autorët që ka shkruar për këtë çështje, do të rrethë që është, për mua është më objektivi. Po? Dhe ka një shkrim për këtë, një libër për këtë, që thotë La Missione Tradutta. Missione e traduara. Dhe thotë perëndimor nuk e kuptonin dot atëherë se çfarë realiteti kishte lindur në Shqipëri mbas luftës dytë botërore. Entuziazmin si fitimtar të luftës, si aleat të aleatëve të mëdhej kundër nazifashizmit. Dhe aty kishte një hov dhe një shpirt shumë të madh, që ndaj gjithë kolaboracionistëve dhe ndaj të gjithë njerëzve që do të synonin atë fitore, do të vepronin. Këtë nuk e kuptonin akoma. E thot Betheli këtë, se themun. Po? Dhe këtu kishte një realitet tjetër. Dhe këtu ishin gati të gjithë që nëse vinte dikush për të synuar atë fitore, e cila konceptohej si fitore që do të mbështetej dhe nga ata fituesi, fitimtarët do të zbatoheshin ato që predikonin, po ishte të prekje interesat e atyre që kishin, këto ishin interpretimet që janë bërë të kohës. Dhe në fakt, kështu veproi në atë kohë. Po kishte edhe këtu një shtresë intelektualish dhe patriotësh që mendonin që si doli gjysma e botës fitimtare nga e luftë dhe ishin takon. Dhe ata mendonin pikërisht që këtu ka një realitet tjetër dhe kush synon këto realitete do të punonin me shpirt. Po nuk mundonte as profesionalizmi i lartë dhe as intelektualizmi. Dhe kjo është kështu. Dhe unë i qëndroj, pa u futur sepse të bësh analizën e tyre, duhen parë jo vetëm arkivat e huaja, janë botuar, ka botuar kujtimet e ti. Por do të thosha edhe dy gjëra me që thoni për Philbin dhe ti qëndron. Po e qëndroj mendimin. Të themi një fakt fare të thjeshtë. Po? Philbi, Kim Philbi, qëndroj në shërbimin e ti, nga të gjithë dokumente, nga gjithë librat që kam aty të botuara, në 28-29 u dyshua nga Amerikanët që dikush nxjerr informacione nga shërbimi anglez, sepse ishte i mi-gjashtës. Mi-gjashtë. Zbulimit anglez. Anglezët me Amerikanët bashkëpunonin. Në thënë, mi-gjashta, me cian që përsa ishte formuar. Atë. Sa ishte formuar? 26. Pa. Dhe ata pani që në operacionet që bënin, dikuj dilin, shfryn të informacioni, dhe nga gjithë analizat që bënë në Amerikanë, se naturisht kishte analist shumë të mirë, pa ka shumë vun një rreth që informacionin në shfryn nga Britanikët, dhe e ngushtuan edhe më të rrethin, dhe dyshuan pikën e vun tek Gay Burgessi dhe Kim Philby. Dhe pse dyshuan pikërisht dhe e forcuan bindjen që janë këta autorët, ata u kërkuan shërbimit anglesë amerikanë, thanë, këta dy përjashtojnë nga bashkëpunimi me ne. Sepse ne dyshojmë të këta. Dhe në 29-ën Kim Philby ikë nga shërbimi, mirë po operacionet në Shqipëri filluan në 50-ën, 29-50-ën, kur Philby sishte më, çfarë do jepte Philby kur sishte më në shërbimin anglesë? Unë thash një rast, një fakt. Me i tha të, po, ka plot që edhin poshtë të teorinë tuaj, zotë Koçullar. Po, pa tjetër që do ketë, pa tjetër, atë, ka një pjesë, edhe në Perëndim, ka një pjesë që mbështesin atë, ka një pjesë tjetër që thon të kundërtën që jo nuk është Kim Philby. Nuk më kujtohet autori italian, pa i edh poshtë këtë tuaj, ai thotë Kim Philby spiononte për Shqipërinë. S'lidhej çfarë, Shqipëria ishte e vogël fare në raport me ato interesa të mëdha që kishin amerikanët dhe anglezët, ishte gjithë lindja. Shqipëria ishte një gogël e vogël, mos mendojmë që ishim në qendra e botës edhe ne ishim. Dhe tre operacionet e famshme. E kam me shumë dëshirë të
pjesën e operacioneve. Liqeni Vajkalit, si funksionoi? Këto janë, do të thënë, pikpamje teknike, këto pasaj duhen parë në mënyrë konkrete gjëra. Prandaj, do të thënë, po të futesh në element teknik, po? Natyrisht në atë rast kisha lindur akoma. Jo, ju e keni bërë si studios, natyrisht. Flas duke i parë, do të thënë, nëse shikon ato dokumente, duhen parë në mënyrë konkrete. Ato, dokumentat këtu vendase, po duhen parë edhe dokumentat e jam që thonë amerikanëse, është kollaj të thuash vetëm shton këto, po shton dhe ato, po shton dhe të britanikëve. Dhe vetëm njeriu që do t'i marrë, sepse deri tani nuk është bërë një studim i të gjithë këtyre, siç bën. Qartë. Fjala vjen Fisheri, Bernd Fisheri, bën historinë e Shqipërisë, fjala vjen 39-44, po them. Po i është referuar gjithë burimeve dhe gjithë arkivave. Arkivave. Edhe për të shkruar për këtë, nuk mjafton të lexosh vetëm një. Meqenëse Bernd Fisheri ka i referohet më shumë arkivave amerikane dhe arkivave shqiptare sëse i njeh vetë shumë. Shiko, ai nuk i referohet vetëm prirës së vërtetë, vetëm tani të mos futemi tek Fisheri, vetëm i referohet dhe burimeve britanike dhe burimeve gjermane. Jo, flas për burime shqiptare. Tjetër punë pastaj, për shqiptarët mund të ketë mangësi. Mali Tomori që kanë Fisheri është mali më i lartë në Shqipëri. Po mirë, mirë. Me nesër, të mos nisemi ato sepse për burimet jo, qartë, qartë. Shumë serioze dhe shumë e vlerë. Shumë e vërtetë. Me i tha të zoti Koçollari, ju keni një karrierë shumë të, siç e thash, edhe në insert, keni arritur deri në majtë të shërbimit sekret shqiptar, 91-92 keni bërë kapërcimin nga sigurimi i shtetit në shërbim informativ kombëtar. Pyetja ime është, zoti Koçollari, pse në atë një vit që, po themi, Shqipëria ndërroi sistemi dhe ne kishim një shërbim të ri informativ kombëtar, pse pati atë tronditje aq të madhe? Ata njerëz i shërbyen kauzës ideologjike apo i shërbyen edhe shtetit dhe si ishte nevoja që të dëm Kosovën? Shumë gjëra nuk lidhen vetëm me, për mua personalisht, nuk lidhen vetëm me një fushë të jetës. Po? Shumë gjëra lidhen edhe me aspekte dhe fusha tjera të jetës. Lidhet edhe me kulturën që kemi ne në raport me vendet tjera të lindjes dhe të perëndimit. Lidhej me ekonominë dhe nivellet ekonomike që kishim ne në raport me vendet e tjera, me varfërinë në raport me vendet e tjera. Lidhej me shumë faktor tjerë, lidhem deri me faktor gjeografik. Dhe padyshim që tek ne nuk do të kishte të njëjta zhvillime siç kishte në vendet tjera që kishin një traditë tjetër. Edhe në fushën ekonomike, edhe në fushën kulturore, edhe në fushën politike, edhe në shumë tradita të tjera. Po flisim për vitin 91. Po në 90-91 patjetër. Dhe nëse ne shikojmë që more pse ndodhi vetëm tek kjo kështu, unë gjykoj që gjykohet në mënyrë, ai duhet parë në kompleks. Dhe një institucion ose një institucion fare i vogël, nuk është ai që përcakton pse ndodhin këto sepse ndodhin ato. Është në tërësi backgroundi ekonomik, politik, social, moral, qartë, e tjera. Kam një pyetje në këtë drejtim. Unë vetë si një gazetar që kam i përvojë dhe amar me çështjet e sigurisë kombëtare, nuk e kam besuar asnjëherë që janë zhdukur dosje, ose edhe nëse mund të jetë bërë në një tentativë që diku është hequr një fletë apo një kapitull apo një dosje, ajo kopja e asaj dosjes gjendet në një vend tjetër, me atë që po, unë di si gazetar. Po kështu është. Por akuza më e rëndë kur keni qenë ju në atë drejtim është pikërisht që janë zhdukur dosje. Unë kisha shumë qejf të na e thoshit këtë sot zoti Koçollari. Unë e kam diskutuar me shumë gazetar. Nuk do ta them këtë fare, e ka thënë drejtësia. Si e ka thënë drejtësia? E ka thënë drejtësia, në qofë se jeni interesuar për të ashtu, e ka thënë drejtësia. Jo, drejtësia ka thënë që... Sepse... Do thënë, s'ka faj këtu. Absolutisht. Po jo, a mund të shpjegojmë në aspektin... Jo, nuk mund të them. Do them vetëm atë që tha shumë. Jo, do them këtë gjë. Po? Që të gjitha, pa përjashtim, të gjitha, pa përjashtim, janë atje. Sepse nuk ka vetëm shërbim shqiptar, ka dhe shërbime tua që i din mirë këto gjëra. Jo, kjo që tha shumë që edhe nëse dikush ka... Po s'mund të ndodhi sepse çdo shërbim këto janë po... janë element teknik që futesh kot janë, do të them po të dëgjoj një profesionist huaj i kupton ato, sepse ato bën në katër kopje, janë të mikrofilmuar, janë në të gjitha vendet. Kështu që asçi mund edhe të duash të bësh. Domethënë ne për opinionin i themi sot që nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë. Absolutisht. Zoti Koçollari, kam një pyetje të kësaj për të kaluar pasaj aty ku e kam më shumë dëshirën. Më ka ngelur si peng që një kryetar të shërbimit sekret shqiptar t'i bëj një pyetje mbi bazën e asaj që një drejtues i lartë i policisë asaj kohe ka bërë në një libër të tillë. Dilaver Bengasi ka shkruar në vitin 91 ultranacionalisti serb Šešelj i ka kërkuar llogari Miloševićit në parlament ku shkuan 20 milion dollar për destabilizimin e Shqipërisë. Në atë kohë ju keni qenë kryetar i shërbimit. A ekzistonte kjo që ka shkruar Bengasi? Nuk e di këtë. Këtë janë fjalë që i kam dëgjuar nga shtypi. Jo, i ka shkruar. Po tjetër, po.
Nuk e kam lexuar e para të... Pa dyshim që i kam dëgjuar këto që... A i ka thënë ku kanë vajtur këto, këto, këto. 20 milion dolar për destabilizimin e Shqipërisë. Është tjetër të thuhet dhe të propagandohet, është tjetër të ketë dokument sakte dhe të flitet saktësisht për këto gjëra. Thënë, unë nuk marë për sipër, do të them, pa pasur unë për një fakt të kohës Ali Pashës, si marë 3-4 burime, dhe du të shikoj me shumë saksi dhe thënë, ta sheshoj, dhe ta shoshis më falë, ta shoshis mirë, dhe them që pasaj ta vënë liber, që është kësu sepse ka kaqë burime të besushme. Po pse e thot njëri këtë, asë duhet të kape unë basë saj dhe asë duhet ta marë tërsisht besushme. Mund të jetë ashtu si që thot ai, pa dyshim, në qofse ka burime dhe... Janë zbardhur shirita, janë zbardhur. Është e drejtë e ti ti thot dhe ai që ka thënë edhe ti sqaroj. Nuk mund të, nuk me një fjalë goje tani këtu të bëj unë Prometeun, të bëj atë që... Jo, profetin që... Pati, më thënë, në atë kohë, prishjet e furrave, e kooperativave, u shkatërime në masë, dhe kjo lidhe me atë që thot Bengasi. Nuk e di, Bengasi, se di se si... Zoti është edhe ti dhe ai mund të sqaroj këtë. Qartë. Zoti Koçollari, nga viti 1980 deri në vitin 1990 ju keni punuar në ambasadën tonë në Greqi. Aty ka nisur interesi juaj për studimet që ju keni ndërmarr pasaj dhe janë bërë të njohura kohët e fundit. Shikoj, ato nuk lindin krejt papritur. Unë po shkrimet para kam bërë në gazetën Drita që nga vitet 77-78 afërsisht. Të cilit karakter? Po atëre kanë qenë më ashtu dhe atëre kanë qenë poezi. Dhe naturisht ku kam shkuar në Athinë, kisha pasion, kisha dëshira për historinë vazhdimisht. Në vitet 80 bëhet fjalë. Për vitet 80. Bile që në gjimnaz, më thonë kam libra të historisë që në gjimnaz. Dhe këto janë pasione që lindin të ndikuar nga një sër faktor. Kur themi të ndikuar nga një sër faktor, ne nënkuptojmë edhe si rritesh dhe si mëkohesh në gjirin e familjes. Nuk mund të lindë krejt papritur dashuria dhe dashuria e tjera pa jashtë të mëkuarit të nënës e të familjes. Dhe që në gjimnasun e kam, historinë e kam pasur vërtet shumë pasion, por ato që gjeta pastaj, gjatë viteve që shkova atje, gjeta rrash në kontakt me dokumenta me vlerë historike për vendin tonë, që një pjesë të cilave edhe tani unë i kujtoj me, e dija fare mirë që ishin kontribut. Për shumë do të kujtoj në të vitit 84 rasisht, mësoj, qëse, në 84 mësoj rasisht, për një poem të panjohur kushtuar Skënderbeut, e cila çuditëri ishte poema kombëtare e Filipineve. Si ishte poema kombëtare e Filipineve, poem për Skënderbeu? Po, do të thënë, marrësh që poetin duke lexuar dhe duke gjetur disa nga materialet e asaj kohë që ishin botuar në disa revista që shpërdanin historinë e vendeve të Azisë Largët, gjeta për Filipinët e marrëdhënien e tyre me Shqipërinë dhe midis tjerave njohjen e madhe që kishin filipinezët për Shqipërinë. Dhe kjo lidhe pikërisht me poetin e tyre kombëtar, është Francesco Balagdas. Dhe ata e kishin Balagdasi mëzuar? Është si Naim Frashë Lion. Dhe ai ka një poem të madhe, siç kemi ne Bakti e Bujsi, po? Që ka Florenti dhe Laura, që është Skënderbeu dhe Donika. Dhe gjithë poema që është gati 200 faqe, po? I kushtohet historisë Skënderbeu dhe rezistencës tij kundër perandorisë osmane. E natyrisht më thë, çlidhte e Filipinet dhe pse Filipinet i drejtoheshin Skënderbeut. Lidhej pikërisht me periudhën e dhe përpjekjet e popullit filipines për pavarësi kombëtare. Mirë po, ashtu si kurse tek ne, pa dyshim edhe aty kishte një dilemë të madhe. Mundet që një popull i vogël, si që ishin Filipinet, të ngriheshin kundër një fuqie të madhe koloniale, si që ishte Spanja, se ishin koloni e Spanjës. Atëherë, një intelektuale dhe si që ishte Balagdasi, merë për analogji dhe për të frymzuar popullin e ti, merë Skënderbeun, thotë edhe shqiptarët ishin një popull i vogël, por me nkryen Skënderbeun ata arritën të mposhtin dhe të fitojnë lirinë. Dhe këtë kthen poem e cila është edhe sot eksedite, poema kombëtare e Filipineve. Botimi i saj padyshim që mora një rast, 84, se pastaj kam botuar dhe tjera shkrime tjera për dokumenta dhe se për ngjarje tjera historike. Por Greqia padyshim kishte thesare tëra të panjohura për historinë e vendit tonë. Dhe thesari më i madh është ai numri të arvanitave në Greqi, kam shumë qejf atë. Si e keni zbuluar dhe sa e shkënuar? Prania e arvanitasve në Greqi. Po, unë e kam thënë dhe e them prapë. Unë edhe kam të shkruar këtë, po? Dhe i referohem, nuk është janë pasione
Nuk e patriotizmi këtë, këto, nuk e jo, ndryshim këtë zëri. Dhe i referohen burimeve. Po, dhe, sa Arvanitas kanë në Greqi? Janë disa studime, po ju them, për shembull është një Arvanitas që ka botimin e parë për Arvanitas, Kosta Biri. Është mbasti është Aristide Kola. Është Jorgo Maruga, janë një sër, të cilët janë marrë me emigrimet e mëdha të shqiptarëve drejt Greqisë. Dhe që në periudhën e shekujve 13-14, kohën në cilën zbritën në mënyrë masive nga arbëria jugore, por edhe nga arbëria veriore, dhe u vendosën, ata veç për llogaritjeve që bëjnë, ka sot një realitet, ka fshatra të tëra, krahina të tëra që banojnë vetëm nga Arvanit. Dhe, midis të tjerave, një komunikim që ka një prej gazetarëve më të njohur grek, që ka Vasili Rafailidi, ai thotë, në Greqinë sot me, është 8 maj 1998 është shkrimi i tij që ka bërë edhe efekte, thotë në Greqinë e sotme, të gjitha këto fshatra, krahina, të rat banuara, mbuloj një popullsi prej mbi 3 milion banor. Do të thonë 3 milion banor, mbi 3 milion banor. Mbi 3 milion janë arvanitas në Greqi. Po, Greqia e tërë sa milion është? Është rreth 9 milion, 10 milion banor. 10 milion banor. Do të thonë 3 milion janë mbi 3 milion. 1/3 është e popullsisë po kështu. 1/3 i vesh të krainat e Argos. Argosit, Ilias, në Peloponez, në Atik, në Beoti, janë krainat të tëra këto që u përmend, janë fshatra të tëra, krainat të tëra që banohen nga arvanitët. E pranojnë këtë grekët? Po, aty është një realitet. Po të vesh aty, brezihim, edhe breziot, besoj, të gjithë banorët flasin, da në thësish flasin pleqt të tanë, gjyshërit tanë. Keni në i histori, po themi, interesante gjatë kohës që ju keni qenë me punë në vitet 80 në Greqi dhe e keni ndjerë mirë këtë arvanitasin? Shiko, është ajo që ju thash, që më shumë emocione më shkaktojnë këto gjërat e bukra që gjej për vendin tim. Dhe do të tregoj me që më thoi, keno një histori, do të them. Një histori fare e thjesht, por që vërtet më ka shkaktuar shumë emocione. Në vitit do të këtë qenë shtator të tetori 84-ës. 84. Unë shkoja me, kisha marrë dhe dy vajzat e mija të vogla. Vajzat e madhe ishte 5 vjeqe, 6 vjeqe, dhe shkonim, është një zonë, është lartësi e Malakastrës. Ka Malakastrë në afërsitë Athinës. Edhe janë Arvanitas, të gjitha ta. Dhe kur njitem në disa pjesë të pjullzuar, amalore, ndaloj një vënd aty, dhe më thotë vajza se kishtin, si shdalin edhe këtu shatarë që shesin fruta, kishtin dalet aty një dy shatarë, shesin fruta. Dhe më thotë vajze madhe, a ishte 5 vjeqe. Më thotë, babi, të marim më mirë darda, se këto mollët, nuk nga përqenjë. A i që shiste aty, në fakt asu se dija, më drejtojt më thotë, që tha? Që tha, jo të përta. Po, se kështu e flasin, arvanitët. I tha, jo, vajza me naivitetin e saj, dua darda, se mollët më duket që nuk janë të mira. A i u shtangë, u impresionua, kështu. I tha, ku di kjo kopile, se vajzë si thonë kopile, si që i gjejmë në... Tha, ku di kjo kopile gjuhën të në ta? Tha, nga jeti, më tha, ma, ka jeti se kështu pysin? Nga Atika, do më thënë nga zone Athinës, jo, i tha shumë, po nga je, jam shqiptar. I them, jam nga Albania. Ju flisit shumë mirë greqishën atë kohë? Po, thot, atë jemë, sova, më thot mua, po ju thot, kini ku prej këtu kini shkuar në Albania, a i nuk e kupton dhe do të që ata janë të ardhur nga Shqipëria të zbritur në Arbëria. Ju ja thot? I thash kështu, a ju emocionua, a i shumë, sa filloj të qante, mori vajzën, që fliste Shqip, në dorë dhe filloj të komunikonte vetëm për ta dëgjuar që një fëmijë aq i vogël fliste gjuhën e tij. Ka gjëra të tilla shumë emocionale. 3 milion arvanitas në Greqi, kjo e thënë nga studiusi Irakli Koçullari. Kalon në një publicitet për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit. Teleferiku Dajti Ekspres, ju falë kënaqësinë të prekni madhështinë e marit të dajtit, në dimër dobore qetësi, në verë gjelbëri me freski. Në një udhëtim të sigurt e të mrekullueshëm me teleferik për vetëm 15 minuta mbi një relief ëndrash, ju do të prekni kurorën e Tiranës, malin e dajtit, teleferiku i vetëm në Shqipëri dhe më i madhi në Ballkan, Dajti Ekspres, aty ku toka takon qiellin. Një karburant i mirë për makinën tuaj garanton një rendiment të lartë në djegje, ruan motorin, bën më shumë kilometra për të njëjtën sasi karburanti dhe motori juaj mund të punojë në një regjim deri në minus 20 gradë Celsius. Risi, vetëm te Kastrati. Benzin 100 oktan, Ultra Power 100 dhe naft Ultra Diesel 10 ppm.
direkt nga rafineritë më të mira italiane, vetëm te Castrati. Ruaj makinën, ecë më shumë kilometra dhe kurse. Ultra Power 100 dhe Ultra Diesel 10, vetëm te Castrati. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Zoti Koçollari, e thashe pak më lart, mua më entuziazmon kjo 3 milion, mbi 3 milion arvanitas në Greqi, dhe ju nga këta arvanitas keni botuar si pjesë e studimeve tuaja ka qenë dhe një libër, por mund të them që kryevepra juaj është ajo që lidhet me Alipasht e Pelenën. Çfarë është kjo dosje personale me 4000 faqe? Dokumente dhe të dhëna nga Alipasht te Pelena. Ky nuk është libri që del tani. Ky është një libër që do dali më pas. Po. Ky është kam gati afërsisht 2 vjet e gjysmë, 3 vjet që punoj. Po. Do ta filloja kështu përgjigjen e pyetjes që ju më bëni. Deri tani për të ndërtuar historinë e kohëve të saktuar të Shqipërisë, ne u referohemi dhe u jemi referuar burimeve të huaja. Po? Kur themi udhëtarve tuaj, studiusve tuaj që kanë kaluar në atë kohë, arkivave të huaja, dokumentacionit të huaj e tjera, sepse nuk kemi pasur të paktën deri në vitin 1900 kur del lëvizja për rilindje kombëtare, kur fillon të shkruajnë ata, të shkruhet edhe Shqipja, atëherë fillon edhe dokumentacioni me autor shqiptar. Do të thënë, çlidhet përpara kësaj, 1700-1800 edhe përpara, padyshim ne u referohemi diplomatëve tuaj, udhëtarëve tuaj, administratorëve ose antarëve të administratës suaj, për rrjedhim arkivave tuaja. Dhe ne fillojmë të referohemi shqiptarëve atëherë kur ata çfaqen në fund të shekullit 19. Çuditërisht, për herë të parë, po pas 200 vjetësh, para 2 vjetësh afërsisht, grekët publikuan dokumentet personale të Alipashës dhe të stafit të tij, të administratës të tij. I bën publik. I bën publik për herë të parë ato. Po? Natyrisht ato i kam dhe po merrem me përkthimin e tyre të gjitha, sepse janë dokumenta me vlerë. Çfarë gjuhë janë, zoti Koçollari? Do t'ja u them edhe këto. Do të thënë për shpejt, po i them që ato janë në greqisht, fillojnë që nga vitet 1770. Do me thënë Alipasha që unë deri para disa kohë kisha lexuar që shkruante dhe zdinte shkrimi këndim, shkruante në greqisht. Dhe jo, janë, ato janë naivitete. Dhe janë naivitete shumë. Janë shkruar realisht këto. Patjetër, ai dinte me shkrim dhe këndim osmanishten, turqishten, dinte me shkrim dhe këndim që i lexonte vet greqishten, po. Dinte të lexonte dhe kuptonte shumë mirë italishten. Natyrisht, të parën kishte gjuhën e nënës tij, shqipen, e cila flitej komunikonte, por nuk shkruaj atëherë. Ne dimë që është kongresi që vendosi pastaj shkrimin e tij. Dhe gjithë ky dokumentacion ka dhe një domethënie historike që pse dokumentet e tij filloi të shkruajnë në greqisht. Sepse lidhet me një ngjarje tjetër shumë të rëndësishme. Sepse gjithë vendet nën perandorinë osmane kishin një shkrim zyrtar dhe gjithë dokumentacionin e përpilonin në osmanisht. Çuditërisht, ky njeri dhe pashalleku i tij në një moment të caktuar shkëputet dhe ndryshon edhe institucionalisht të shkruarin. Po të kuptojmë këtë, është një domethënie. Dhe ai për herë të parë, po? Për herë të parë, fillon dhe gjithë dokumentacionin harton në greqisht. Dhe në fakt këtë e thot, për herë të parë një dokument shumë të rëndësishëm. Po? E thot një dokument që lidhet me një komunikim me carin e Rusisë. Sertin pjesë 2. Kur themi me carin e Rusisë, ka një marveshje jashtëzakonisht interesante. Bëhet fjallë për cilin vit? 1600 vitit 1791. Marveshje me carin e Rusisë? Po, me Rusët. Ju e keni këtë marveshje? Po, pa tjetër. E keni dokument, flasë? Po, pa tjetër, po nuk flitet të ashtu. Edhe qarë se themun që e kam e të thonë tjerë, s'ka të tilë, kështu që djetë fare mirë. Për publikun, du t'jemi korekt me publikun, për nuk bëhet fjallë. Kjo është një gjë e jashtëzakonshme. Jo, patjetër, patjetër. Me carin e Rusisë, do të themi, zoti Koçollari e ka këtë dokument. Po jo, patjetër, pas bëhet fjala ajo. Është fakt që
i pa kontestueshëm. Dhe këtë ka bërë për herë të parë të njohur është një akademik rus, që është vërtet për të respektuar dhe për të nderuar, Grigor Jas, rron akoma, është 94 vjeç, ai që ka nxjerrë nga arkivat ruse dhe që ka bërë studime dhe shkrime për bile më kujtohet, më falni që po ashtu, për të ndjerin Sabri Godo, më ka thënë... Një homazh me që po flasim për Alipasht e Pelenu. Po, edhe i takon nderimi vërtet, i takon atij njeriu, sepse është i pari që shkroi dhe shkroi shumë bukur në gjininë e letërsisë artistike dhe në romanin e tij për Alipashën. Dhe më ka thënë midis tjerave që nga njerëzit e parë që librat e parë që kam lexuar ka qenë një Jarsi tot në 56, ose e ka shkruar që atëherë Arsi Grigori Jars. Kur i thash që rron, jo, tha mos e ngatron me ndonjë tjetër. Jo, nuk e ngatroi, tash rron akoma dhe do vi. Dhe ishte 84 vjeç. Po. Dhe Arsi bën të njohur këtë dokument kaq të rëndësishëm. Okej, okay, detajet e kësaj unë i kam në pjesën e dytë të insertit, lutem regjia pjesën e dytë të insertit për atë që bën fjalë për Alipasht e Pelenën dhe veprimtarinë dhe zbulimet që ka bërë zoti Koçollari. Një nga zbulimet e Koçollarit ka qenë ajo që sot në Greqi jetojnë 3 milion arvanitas. 27. Studimet e Koçollarit kanë nisur që në vitin 1978, kur ai punonte në Greqi. 28. Nga vitin 1983 deri në 1990, Koçollari ka punuar si diplomat i ambasadoson në Athinë. 29. Libri më i fundit i Koçollarit del këto ditë në treg dhe quhet Alipasha në arkivat e Britanisë. 30. Mund të quhet skup historik ajo që ka zbuluar Koçollari për Pashan e Janinës. 31. Koçollari ka zbuluar një platformë që Alipasha kishte për të formuar një shtet shqiptar. 32. Shteti shqiptar do të shtrihej nga Thesalia deri në Lumin Shkumbin. 33. Pasha e Janinës e kishte të shkruar me pika se si do të ishte ky shtet dhe si do të funksiononte ai. 34. Një tjetër dokument lidhet edhe me një marrëveshje me Rusinë për krijimin e shtetit shqiptar. 35. Rusia kishte mbështetur Pashain për ngritjen e këtij shteti. 36. Rusisi interesonte ky shtet si kundër përgjigje ndaj Turqisë, me të cilin ishte në luftë. 37. Alipasha u martua dy herë në jetën e tij. Gruaja e parë i vdiq. 38. Historia më interesante është me Vasiliqin, gruan e tij të dytë. 39. Vasiliqia ishte 16 vjeç dhe Alipasha ishte 60 vjeç kur ata u martuan. 40. Pas vdekjes së Pashait, ajo kaloi disa vite jetë në Stamboll, e internuar dhe vdiq në Janin. 41. Vasiliqia mendohet se ishte greke, por Koçollari ka zbuluar se ajo ishte shqiptare ortodokse. 42. Alipasha kishte 3 djem, 2 me gruan e parë dhe 1 me një nga sklavet e tij. 43. Janë disa personalitete që kanë vizituar dhe nderuar në pallat Alipashën. 44. Mes tyre është dhe francezi i njohur Pukovilë. 45. Deri së fundi mendohet se Alipasha nuk dinte shkrimin këndim. 46. Kjo teori është hedhur poshtë pas zgjedhjes së dokumentave në arkiva. 47. Alipasha shkruante dhe dinte greqisht dhe osmanisht, si dhe italisht. 48. Shqipja me gërma greke ishte një gjuhë zyrtare në pallatin e Alipashës në Janin. 49. Edhe vetë Alipasha shkruante mes të tjerave shqip me gërma greke. 50. Konica e ka cilësuar Alipashën si Luani që i vuri sëpatën Turqisë. Falënderit, i kthehemi sërish në studio, zoti Koçollari. Çfarë ishte kjo platformë? Sepse unë e thashë pak më lart, është një gjë e re që historianët e shprehnin disa herë që momenti më delikat në historinë e Shqipërisë ishte mosbashkimi ose mos bërja një të vetëm të katër pashalëqeve që ishin në atë kohë, se nuk ishe vetëm pashalëqe i Janinës, ndërkohë ju keni zbuluar që Alipasha paska pas një platformë për krijimin e një shteti shqiptar. Këtë duhet ta themi sot, sot ta shpjegojmë. Kjo është një dokument, një marrëveshje, dy pashë, projekt marrëveshje, dy pashë, midis Alipashës dhe Rusisë,
Padyshim Rusia kishte interesat e veta për t'i hapur Rusisë sepse ishin armiq dhe në konflikte shekullore me Turqinë e Rusia. Dhe veç frontit përballë që ishin me njerëz tjetër kërkoni që padyshim ai t'i hapte në mbrapa shpinë edhe një front tjetër rusisht. Dhe në rrethanat që Aliu shikon që ishte edhe ajo i interesuar Rusia, padyshim duke bërë një politikë shumë të mençur, mendoi që ta shfrytëzonte për këtë interes madhor që ai kishte dhe harton këtë platformë të cilën ai ja nis autoriteteve ruse, po? Ku midis të tjerave thotë që misioni dhe qëllimi im është të shkëputem nga perandoria osmane. I kam me pika, janë 9 pika. 9 pika. Të caktuara, një për një. Si do ishte ky shteti? Shteti Shqipëri do quhej? Nuk në dokument nuk bëhet fjalë për atë, nuk thuhet në mënyrë konkretisht, por në të gjitha dokumentat dhe marrëveshjet e tjera të mëvona, sepse ky mendimi ky ka qenë evoloj. I parë, padyshim që evolon, sepse ato që gjejmë tani në dokumentat britanike janë shumë interesante, shumë më interesante. Shumë interesante se ky marrëveshje. Po, do t'i themi. Domethënë, në këtë ai thotë që misioni dhe qëllimi im është të shkëputet. Dhe unë e kuptoj që të shkëputem në këto faza kur unë akoma sepse 3 vjet kishte marrë fronin. Dhe e dinte se cila ishte fuqia e tij përpara një superfuqie siç ishte Perandoria Osmane. Perandoria Osmane asaj kohe ishte një nga fuqitë më të mëdha të kohës. Siç ishin Britania, siç ishin Franca e tjera me radhë. Dhe padyshim ai thotë do të më duhet, thotë, një nga kërkesat që shtron, një nga pikat, 9 pikat është të më dërgoni disa reparte ushtarake të zgjedhura për t'i pasur në mbështetje deri në momentin që unë do të bëj spastrimin e krerëve ose ushtarakëve të lartë osmanë që kam dhe t'i zvendësoj ata me ushtarakët e mi shqiptarë. Do me thënë ushtarë ose detachmente ruse po, po. Në Janin, teritorit e pashalekut Janinës, pashalekut e Janinës, në mënyrë që këtë eliminon të osmanët dhe për të mbajtë shqiptarë. Dhe të vendos të pasaj në kryet e reparte e ushtarakët, sepse sa kështë e marëtë, dhe në basit konsolidojmë, thot, për një periud gati 9 mujore një vjeqare, thot, kur unë të kemë regulluar, të konsoliduar këto dhe të tjera, pa dyshim, thot, ka i do tjetë mjaftushme periuda kohore. Midis të tjera me në ato pika rendite dhe cila është nevoja edhe për shtetin e ti. Midis të tjera futet deri për shkrimi. Thot. Dhe aty thot për e të parë dhe që në fakt e bëm, do të heqë osmanishtën si shkrimi për andoris nga e cila varem, dhe për deri sa shteti im do tjetë ky, atëre do të vë këtë gjuhë dhe këtë shkrim që flitet këtu, greqishten, sepse Shqipja, kuptohet, nuk shkruaj në atë kohë, është dvonë, blati mas një shekulli afërsisht. Dhe jemi me 791-shin. Dhe në fakt që nga jo kohë, administrata e ti fillon të shkruaj greqisht. Aty me distirave në insert kizion që shkruan të edhe ka të dhenat plota, po? Ka të dhenat plota, dhe unë besoj që do t'i gjejmë, që është vërtet një akt dhe një moment i rëndësishëm, që Ali Pasha, sepse e thonë disa burime, që thotë shumë çështje të besuara, që nuk donte ti merrni vesh të tjerët, për komandantët e ti ushtarak shqiptar, a i shkruante në Shqip me gërma greke. Por, për të qenë korekt me këto, kur t'i kemi në dorë, dhe besoj do t'i kemi në dorë, sepse nuk është në gjë madhe, e thonë edhe autor të tjerë, atëre do të shikojmë që Shqipja institucionalisht e shkruar, se është tjetër që të shkruaj, por institucionalisht e shkruar, fillon që në këtë kohë, të paktën që nga një vitet 1800. Por, pa dyshim, kjo është platforma e parë, konkrete e shkruar që kemi, sepse me gjetjen e dokumentave britanike për të cilën flet libri që del këto ditë në qarkullim, që janë arkivat britanike për Ali Pashën dhe Shqipërinë, kemi gjëra të tjera mjaft interesante të panjohura deri tani. Ka informacione, po, që në qoftë se do të më lejoni, patjetër, t'ia u them, do të më duhet të bëj të njohur një gjë të thjeshtë, të vogël, të sfondit politik dhe historik të kohës. Është koha kur Bonaparte ka pushtuar dhe ushtrit e tij marshojnë dhe pushtojnë gjithë Evropën, marrin edhe Italinë dhe ndërkohë që marrin Italinë, marrin edhe Venedikun. Por Venediku kishte zotërime të tij, Korfuzin, gjithto ishujt Ionian, Korfuzin, Zaqin, thon Lefkadhën, Itakën, i kishte, ishin veneciane, të administruara prej disa shekuj nga venecianët. Ndërkohë që Bonaparte mori ato, mori edhe këto ishuj. Dhe me të ardhur në Korfuz, ushtrit e Bonapartit, ato me njerë këthyen për sytë përbal, janë brigjet e qamëris përbal Korfuzit, Zaqin, thos, Lefkadhës e tjera, dhe drejt kontinentit, ose më mirë drejt gatishullit Balkanit, dhe në fakt ata filluan për gatitjen. Mirë po, që të fillonin me njerë goditjen, sulme ata e din që aty kështë e një faktor. Aliu ishte bërë faktor shumë i rëndësishme, një fuqi shumë e rëndësishme. Po? Dhe atë natyrisht ato do ta merrin në konsideratë sepse i do dërgonte ushtrit, po ushtrit do t'i goditeshin.
Dhe që në këtë moment, kras vëmendjes franceze për një invadim të mundshëm të territoreve, kthejnë vëmendjen dhe britanikën, rivalët e tyre kryesor. Dhe pikrisht në këtë moment, gjejmë dokumentat e para, për herë të parë, dokumentet britanike për shqiptarët dhe për Alipashën. Këto dokumenta kanë një vlerë vërtet shumë të rëndësishme, sepse ndriçojnë shumë gjëra që është krejt normale të mos i njihnim. Historia do të nxjerrë edhe të tjera mbas kësaj, jam sepse unë e di që nga ato që kam tani në përduar, e di se çfarë ka dhe të tjera shumë që duhen prur për të ndriçuar pjesë të caktuara të historisë së vendit tonë. Më konkretisht, anglezët dërgojnë për herë të parë një misionar shumë interesant. I pari që zbret në territoret shqiptare është John Morier, i cili po të shikosh informacionet e përgatitura dhe dërguara nga John Morieri, pa folur për anën formale, shkrimit e tjera, po për Shqipërinë dhe për Çamrinë. Është dokumenti i parë i kësaj periudhe i plotë ka një informacion Morieri për Çamrinë. Dokumenti është jashtëzakonisht interesant për Çamrinë, i cili flet me detaje për popullsinë e saj shqiptare, për moralin, për zakonet, për traditat e është i takon vitit 1803. Dhe mbas kësaj, Morieri ka dhe informacione tjera që lidhen me territoret. Ata kanë qenë të interesuar të dinin ku do të zbarkojnë trupat franceze, në cilën pjesë të Bregdetit, cila është thellësia e përshtatshme, si do të reagojë kjo popullsi. Do ta kundërshtojë, do të ngrihet me luftë, Alipasha si do të reagojë? Dhe veçanërisht i interesuar për Alipashën, është shumë e çuditshme, vetë mbreti i Anglisë emëron bashkë me kryeministrin si misionar për të vajtur për të takuar Alipashën, një djalë fare të ri, një oficer të ri. Këtu shfaqet për herë të parë diplomati dhe agenti britanik William Martin Leake. Tek shqiptarët në përgjithësi, në rrethet që e studion, kjo figurë është e njohur, sepse Leaku, veç sa ishte, mendoni që ishte 25 vjeç, djalë fare i ri, dhe emërohet direkt personalisht nga mbreti dhe nga kryeministri, vjen në ato territore ku koka mund të ikte nga çasti në çast dhe ka marrë takimet me Alipashën. Ka bërë informacionet, por ajo që është më rëndësishme ne kemi në duar çfarë ka shkruar kryeministri britanik dhe ministri i jashtëm britanik dhe interesat për interesat britanike për territoret shqiptare dhe për Alipashën. Çfarë ka shkruar zoti Kocullari? Dhe pikrisht këtu del, domethënë se si ka evoluar dhe mendimi i Aliut për një shtet shqiptar. Është shumë interesant. Janë dokumenta që do të dalin tani për herë të parë. Cila është? Në disë tjerave, kryeministri britanik thotë, ne kemi të dhëna të sakta, këshillon misionarin e tij Likun, që francezët tani që morën Korfuzin dhe këto ishujt, së shpejti do të godasin dhe do të marrin edhe territoret shqiptare të Janinës. Po, ne na duhet të dim si do të reagojë popullsia vendase, do ta mirpres apo do ta kundërshtoj me armë, cili do të jetë qëndrimi i Alipashës për këtë. Nëse Alipashat e thot në mënyrë konkrete kryeministri, i thot do ta kundërshtoj një invazion të mundshëm francez, atëherë ne jemi të gatshëm ta ndihmojmë dhe me armatim. Në qofë se Ali Pasha do të thotë që jo, sepse në atë kohë Perandoria Osmane ishte në aliancë paqeje me francezët, do thotë jo, unë s'kam si të kundërshtoj zbritjen e tyre, sepse ne jemi në aliancë paqeje dhe unë jam pjesë e Perandorisë. Atëherë i thotë, fjalë për fjalë, kryeministri i thotë, atëherë e drejta jote, Zot në shpinën tënde, vazhdoni si të doni. Dhe ti largohu, i thotë, s'do të qëndrosh. Dhe në fakt Liku vjen me këto porosi dhe bën takimin. Ky takim është i pasqyruar me detaje në përmarrëdhëniet dhe takimin e Ali Pashës me Likun. Ai është e kam të gjithë të plot, po, dhe do të jetë edhe me faksimile në libër. Është me faksimile në libër. Dhe ai konsumon detyrat e ngarkuara nga kryeministri anglez dhe personalisht nga ministri i jashtëm George Canning ka qenë atko, një për një me Ali Pashën. Dhe ajo që është më interesante, pastaj vjen ke pika që lidhet me shtetin shqiptar. I thotë, çdo të bënit ju në rast se Turqia do të dobësoj pozitat e saj si që duket të krizës që po kalon në teritoret Balkanase. Dhe si përgjigje dhe Alipasha? Përgjigje Aliut është kjo. Ne, unë thotë me njëherë, jam përgatitur, i thotë me këto fjalë, dhe i kam të gjitha masat që në moment të caktuar unë të shkëputet dhe të shpall pavarësin e atë dheu tim. Dhe u tim, do të thonë Shqipëri. Këto fjalë të Shqipërisë. Fjala Shqipëri. Albania. Dhe ku të shkruara në anglisht? Ku do ishte ky territor zoti? Ku do shtrihej? Atëherë në periudhën në të cilën flasim, po, është viti 1806-1807, Aliu ka qenë pothuaj në kulmin ose në zulmin
e pushtetit ti dhe të shtrirjes teritoreve. Aty nxorët një hartë të kufive të shtetit Ali Pashës. Nëse është e mundur regjia, mund ta nxjerrë përsëri atë hartën në mënyrë që të diskutojmë. Do kemi mundësi. Po, mund të vazhdoni zoti Kocollari. Dhe në këtë shtrirje të teritoreve përfshihej akoma nuk e kishte marrë në 1807-1808 Beratin, por e merë në basi viti, dhe me të marrë Beratin, pashallëgun e Beratin ishte nga pashallëgjet më të mëdha dhe ai në Balkan, i cilin e kishte krushku i ti, a ju shtri nga Elbasani, në vitë drejtë. Do dhëmë, Veriu ishte Elbasani. Via Kufitari ishte Shkumbini. Shkumbini, lumi shkumbini. Merte Okrin, deri në afërsit manastirit, të gjithë teritoret shtrieshin në Macedoninë e sotme, që vini deri në afërsit qytetit Selanikut, as 5 km nga Selaniku, bila i e mori dhe Selaniku, për i për presu largohë, sepse i mori të gjitha, dhe, në më thëmë, pa marë qytetit në Selaniku, shtrieshin poshtë Thesalin, Magnezin, teritoret greke, me përjashtim të qytetit, atëres ishte qytet, më falë një Athina, 1808, Athina ishte vetëm një fshat që banoj nga Arvanitët, ishte vetëm një fshat i quaj Plak, ajo që sot është Lagja, edhe sot Lagja Plak quhet e Athinës. Fjala Shqipe, Plak, sepse banoj nga Lagja e vjetër, ose Lagja Plak, që i themin e... Lagja e vjetër, shtu, po. Edhe banoj nga Arvani, dhe po të shikosh tablot e kos... Ka disa tablot të kësaj... Po që janë, po të shikosh fshatin e Athinës, dhe në një dhe në kone revolucionit ishte afërsi fshata e me nja 600 banorë. Dhe në kjo ishe shteti që planifikon dhe projekton? Me përjashtim të Athinës të gjitha, pasaj Peloponezin e tëra... Dhe lartë dhe në Elbasan në Shkumbin. Kjo ishe shteti Ali Pashës, shteti shqiptarë. Po. Po si të funksionon dhe kjo shtet? Tani, unë them, qëfar thuet në dokumenta? Po? Dhe, po të shkojmë të e padushim e ka dhe gjenë sjarim e tjera në dokumentet tjera të më vona. Por në këtë kohë, a i thot, do të shkëputem dhe do të kryo shtetin tim të pavarur. Independent Albania, thot. E thot kështu të vënë anglisht a i. Dhe në librin që kam botuar për të qenë korekt, vesh faksimiles, kam vënë edhe këtë si e thot edhe në anglisht, konkretisht për të qenë një Shqipëri të pavarur. Dhe ajo që është interesante, i bërë një pytje tjetër, Liku. I thot, po mirë, thot, ju që do të shkëputin, ju e dini, thot, që ju rethojni ose kufizojni nga dy pashallëqet e tjera shqiptare, kjo është shumë më interesante. Këtë pytje u përgatit dhe të bëja, se po pjesa tjetër. Ja ka bërë Liku. Po? Dhe i thot, ju kufizojni dhe nga dy pashallëqet e tjera shqiptare. Pashallëku i Beratit dhe i Shkodrës. Dhe i Shkodrës. I thot, po ata, thot, si do të reagonin? Këtu i thot një gjë mjaftë interesante, që shfaqet për e të parë. I thot, unë kam bizeduar dhe me ata të dy. Dhe ne kemi rënda kort që bashkarisht do të kryojmë i shtetë të përbashkët me gjithë pashallëqet. Bile bashkë me ne, tre pashallëqet, Shkodrës, Beratit dhe Janinës, do të bashkohet edhe Selim Pasha i Seresit. Seresi është një qytet në Greqinë e sotme, që është më larkë. Unë nuk e kam ditur që edhe pashaja saj ka qenë dhe i shqiptar. Por a i duke qenë pashallëk më i vogël, thotë naturisht a i nuk do të ketë Sjaron Aliu gjithmonë. Si mund bashkoheshin këta, zote Kocollari, se kjo është thelbi i historisë atë momenti. Tani, më leni të citoj në mënyrë të drejtë për drejtë, çfarë thot Liku që i raporton kryeministrit dhe ministrit jashtëm britanik. Po, dhe çfarë thot Liku? Dhe ai thot, më përgjigj, kam biseduar me këta. Dhe ne kemi në dakord që bashkarisht do ta bëjmë këtë gjë. Hap klapën në dokument Liku dhe thot, zoti Canning i thot, kjo më kujton të njëjtën qëndrim, kjo qëndrim më kujton të njëjtin qëndrim nga biseda që kam bërë me pashajin e Beratit një vit e gjysë më parë, informacion të cilin e kini, thot. Duket që Liku ka bërë një bisedë të ngjashme si kjo me Ali Pashën, edhe me pashajin e Beratit, Ibrahim Pashën e Beratit. Dhe ai ka thënë të njëjtë gjë, sepse i thot, kjo është e njëjtë, thot, i njëjti mendim si ai Ibrahim Pashës që ma tha një vit e gjysë përpara informacion të cilin ja u kam dërguar. Tani që po flasim bashkë, unë nuk e kam këtë informacion. Të çfarë thot Liku? Kjo më hap derën mua dhe të tjerëve që merren me kërkimet historike, të kërkojnë arkivin e Ministrisë Jashtme ose në Hertfordshire, që është arkivi që ka këto lloj dokumenta, të gjejnë veç të tjerave edhe këto informacione që bëhet fjalë. Kjo është që mbështet idenë e vazhdimësisë dhe të insistimit të tij për të shkëputur dhe për të krijuar një shtet shqiptar. Pse nuk u formua ky shtet? Pse nuk u themelua ky shtet? Ka shumë faktor. Më i rëndësishmi? Do të them atë që thot një analist që për mua është vërtet shumë racional, britanik. Dhe do t'ja u them. John Begley është një studius i cili ka parë disa nga këto dhe ka bërë një analizë për pashallëkun e Janinës.
të shkurtër, por shumë kuptim plot. Ai thot, dhe unë jam dakord me këtë mendim. Sepse më 1820, ai de facto 1818, de facto ai as i paguante taksa, as pyeste për asgjë, as i dërgonte trupa kur kishte nevojë perandoria, de facto e kishte krijuar shkëputjen nga perandoria osmane. Dhe tamam në këtë kohë për shkak të marrëdhënieve shumë të mira që ka pasur me Britaninë. I ka kërkuar kur trupat, kur sultani përgatit e i dërgonte një fuqi prej gati 100.000 trupash, si që i dërgoj, a i kërkoj ndihmë në mënyrë konkrete Britanisë për ta mbështetur. Dhe besonte që do t'i thyente, do t'i thyente trupat osmane. Begli thot këtë. A i do t'a kishte krijuar de facto shtetin përfundimisht, në qoftë se Anglia, qoftë edhe pak do t'a kishte ndihmuar, është anglez vetë autori. Nuk e ndihmoi fare? Por, thot, po ja u them, por, thot, Anglia e nisur nga disa interesa më të mëdha, sepse në atë kohë, thot, në Turqi erdhi një sultan i fuqishëm, një dorë fort, e cila krizën osmane eri më këmbi dhe ishte në interesin Anglisë të mbështetet te kjo fuqi e konsiderueshme siç ishte perandoria osmane që por i merrte veten dhe të braktiste një fuqi më të vogël siç ishte Ali Pasha. Në momentin, thot, ndoshta që ai shkëputej përfundimisht. Po them çfarë thot një nga studiosit që unë vlerësoj nga mëse dhe në fakt është kështu, sepse po tu them thon Anglia, Britania nuk e ndihmoi Ali Pasha. Në momentin e fundit, një nga generalit që drejtonte trupat britanike dhe që kishte Korfuzin, se në atë kohë britanikët ishin në Korfuz, i ka thënë unë, i ka thënë Aliut, kam letrën, është letra në librin që ashtu dhe faksimile, do të dërgoj dy luftanie për të marrë ty pasurinë tënde, për të vënë në arkat në territorin italian dhe ty për të strehuar në Itali në rastin e një rreziku ose kërcënimi serioz nga sultani. Ai ka mohuar, i ka thënë, jo, unë nuk largohem, dhe unë do të qëndroj këtu dhe do të fitoj mbi forcat e perandorisë. Dhe në fakt ai qëndroi në rezistencë përballë forcave të perandorisë osmane i rrethuar gati 1 vit e 9 muaj, gati 2 vjet. Po. Gati 2 vjet. Dhe që aty ai komandoi. Dhe aty u vra. Dhe aty u vra. U vra dhe i pren kokën. Dhe i pren kokën. Ka një element aktual të prerjes kokës së Ali Pasha të Pelenës. Kryeministri Sali Berisha në një mbledhje të qeverisë ka kërkuar madje që ajo kokë që është e varrosur në Stamboll, nëse në këtë moment regjia mund ta ndihmojë me ato tablot dhe pikturat e kohës që tregojnë kokën e prerë të Ali Pashës, për dhe momentin e vrasjes së tij, do ishte shumë interesante. Ne do t'i komentojmë me zotin Koçollari ato erpaseri, lutem regjia të nxjerr po. Dhe zoti Berisha ka thënë që ne mund ta marrim atë varr, të marrim kokën në varrin që ndodhet në Stamboll dhe ta sjellim në Shqipëri. Tashmë din gjithë shqiptarët që ose siç thotë Kadere, famën që kishte Ali Pasha nuk e nxinte dot një varr, duheshin dy varre. Ju keni qenë atje te ajo dhe si e komentoni që ka thënë zoti Berisha? Un personalisht nuk e shikoj nga padyshim, nuk e shikoj politikisht, gjëra të shikoj nga ato interesa historike dhe kombëtare që kanë. Jo se të tjerë nuk e shikoj, çfarë është politikë që ta marrim zoti Koçollari. Do ta them, un personalisht jam që të merret koka. Un kam lexuar dhe komentet e tjera për këtë. E di saktësisht se ku është varri. Keni qenë atje? E kam saktësisht. Ku është? Është në Stamboll, është. Në Stamboll. Vendin konkret. Po Stambolli është 22 milion banorë. Po ka dhe shumë cemetera, di ka dhe shumë vareza, kuptohet. Ka të tik të këtij lloji. Po patjetër. Po. Por e di konkretisht, është ai varri i kokës ti dhe varri i dy djemve, të Myftarit dhe të Veliut dhe i njerit prej mipërve, Saliut. Do të thënë janë tre, dy djem dhe nipi, dhe koka e vari kokës Ali Pashës. Personalisht, e di saksisht vëndin, e di... Ja, kjo mund të ndimboj, kjo pamje, zoti Koçollari, është një tablo... Kjo është në momentin që... Po? I kam për kokën. Është ceremonial, jo, është jashojnë për para sultanit. Kjo është grafike kohës, gravure kohës, po e sultani, po? Dhe kam ajtur e kanë quar kokën aty, është një kuti, kishte një ceremonial të veçantë për kokën, mënyra si... Kutia është ajo poshtë, zoti Koçollari? Është ajo që ka, më duket kjo gravur ose është një tjetër, po më duket ajo që ka kokën. Aty është një kutie vogël e cila mbushej. Kishte një protokoll caktuar, mbushej me borë, se dikush më tha me akull, po s'kishte frigorifer. Ku kishte hapur? Me dëborë atëherë. Me dëborë mbushej, jo. Mbaj, po dhe përsepse rruga nga Janina deri në Stamboll. Sa bënte? Sa ditë?
Bënte, unë nuk e kam besuar fillimisht, po korierët e bënin brenda 6 ditëve shkonin. 6 ditë nga Janina në Stambol? 5 ditë, ditë në 6 ishin. Natyrisht me karvan, me kuaj. Me kuaj, korierët ishin të specializuar. Si kështë më shumë që kur ishe shumë e gjatë. Dhe kjo mbaj në dëborë. Po shkrin dhe dëborë? Po ndroj, erë pasere, kishte në stacionin veçanërisht në Hanet, në ato që kam lexuar dhe që del, do më thënë, kishte edhe vendet veçanë natyrisht kushtonte, po regjia ndërkohë mund ta ndihmoi dhe me foto tjetër, me tablon tjetër që bëhet fjalë për vrasjen e Ali Pashës edhe prerjen e kokës. Po, dhe fillimisht ajo merrej dhe çohej, vjen në një vend të caktuar, ekspozohej në vend të caktuar, që vinte e shikon dhe hierarkia e perandorisë osmane, pastaj vinin diplomatët e huaj, që e shikonin, bile, nuk e di, duhet të kemë dhënë një gravur që janë diplomatët e huaj, të agredituar në Stambol duke parë kokën e Ali Pashës, po nuk e di. Po është një ceremonial, e kam parasysh. Dhe mbasi ashtu koka, domethënë të atyre që me ferman ishin shpallur si armik të portës, si besprer të portës, u çaj që ta shkyenin qend në mënyrë demonstrative për të thënë që kështu përfundojnë. Në fakt në atë kohë kur mbaroi se ka mbaruar ditët e ceremonialit, aty ka shkuar një këto janë të vërteta, janë fakte të mbështetura mbi dokumente. Ka shkuar një dervish që ka qenë mik i familjes Ali Pashës, po, dhe ua ka kërkuar atyre. Ja thënë, unë kam qenë dhe jam mik i tyre, dhe ju lutem kokën e tij të mos e jepni më. Ky është momenti i vrasjes? Jo, ky është një moment shumë interesant, ditë me tjetër gjë kjo. Po, me çfarë lidhet? Ky është a vë një histori tjetër. Ky është, domethënë, Pugvili, se s'dallon, s'ka as mbishkrim aty. Ja u them unë, e di ngjarjen. Një armik i betuar i Ali Pashës. Bile, po të them, ai është deri racist anti-shqiptar. Do të them mënyrën si i përshkruan shqiptarët, aq urrëtie ka sa Pugvili. Në këtë për këtë rast po flisim, për momentin e fundit? Jo, flasim për gjithësi Pugvili i tillë ishte. Dështojnë operacionet e tij. Më rënd është Aleksandër Dumas? Po Aleksandër Dumas është shkrimtar dhe është mbështetur në ato që thot Pugvili, është më i vonshëm. Aleksandër Dumas nuk e ka njohur. Aleksandër Dumas ka lexuar ato të asaj dhe i ka kthyer nga dokumenta historike. Shumë njerëz i referohen Pugvilit. I referohen për gjëra të tjera, po për Ali Pashën do të themi gjëra të tjera. U përmend Alikun me këto dokumenta. Liku ka dhe shumë të tjera, informacione të tjera, si kjo, që nuk na nxëkoa ti themi shumë gjëra, lexuesi do të shikojë në libër, por ka shumë dokumente të tjera që janë të panjohura krejt. Liku në fakt, mbasi është kthyer në Angli, më 1824 ka filluar ka shkruar se ka mbajtur shënime gjatë gjithkohës, një libër që e ka të titulluar A Journey Through Albania and Greece. Dhe aty flet për shumë gjëra, po çuditërisht Liku nuk flet fare për këto informacione që ka sekrete që i ka dërguar qendrës, pse ka ardhur, kush e dërgoi, që e dërgoi kryeministri, që e dërgoi emëroi mbreti anglis, që i dha shumë i dha detyrat nga sekrete dhe ky zbatoi detyrat sekrete. Dërgoi shumë informacione sekrete me karakter ushtarak, me karakter politik e tjera me radhë. Të gjitha këto që dërgoi ministrit, kryeministrit Liku, nuk flet fare në botimet e tij publike. Të gjithë gjë, megjithëse ishte një agent i dërguar dhe ka kryer veprime informative, me karakter informativ. Pugvili. Ky është Pugvili. Mund ta jati regjia. Ishte konsul dhe ishte një agent i perandorit Bonaparte. Pugvili është një nga organizatorët e veprimeve deri për përmbysjen dhe vrasjen e Ali Pashës. Po, dhe ato i nxjerrin në dritë, siç po nxjerrin këto të angleze, natyrisht kam një sër dokumentash edhe për Pugvilin. Për veprimet e tij. Se thoshte që Bonaparte me Ali Pashën rrinin si tigri me luanin. Hugoi është padyshim aty shfaqet edhe madhështia e njeriu të madh të letrave siç ishte Hugoi. Hugoi, që i ka parë të gjitha anët, ka parë dhe vlerat, por dhe antivlerat e këtyre njerëzve që shkruan për Ali Pashën, që ka parë të vërtetat e mëdha drejtë në sy, e thotë kështu në qofë se më lejon të citoj. Patjetër. Thotë Ali Pasha ri përballë Bonapartit si pantera me Luanin. Dhe vazhdon. Ata ngjajnë çuditërisht me njëri tjetrin si dy pika ujë. Sepse, dhe rendi të parën, thotë, të dy e filluan karrierën nga hiçi dhe u ngjitën deri në majat e perandorëve. Të dy ngritën në hierarkinë e perandorive të tyre, farefisin e tyre. E katërta, edhe Bonaparte, edhe Ali Pasha ngritën perandori, por ky i dyti, pra Ali Pashën, perandori brenda perandorisë. Kjo
tablo është e jashtëzakonshme. Ku ndodhet kjo? Kjo tablo nuk ka kohë shumë që është bërë e njohur për herë të parë. Kjo ruhet në një arkiv të vogël në Angli, në një pinakotek të vogël në Britani dhe është e panjohur tani, është shfaqur, bile edhe një portreti është jashtëzakonshëm. Është e ka publikuar për herë të parë edhe Ferit Hudri, miku im që është studius vërtet i talentuar i artit dhe është original, ndoshta është nga punët ose portretet e fundit jetës Ali Pashës. Duhet të jetë, mendohet të jetë e vitit 1820, gati një vit e gjysë, dy vjet para se të vritej. Okej, një tablo tjetër. Po zoti Koçollari dhe e lat atë që të kthimit të kokës, se e sqaruat, po jo me i denjë. Si? Dhe ai në fakt, po, për ta mbyllur domethënë ai e mori kokën dhe e varrosi bashkë me atë të bijve. Turqit edhe sot, po, e vlerësojnë bile në një historian kur bëni biseda, po pse tha ju e mbani për ai është tratar, po tratari kujt ishte i thash? Ishte tratari perandorisë, po jo i shqiptarëve. Qartë. Do të thotë shikoj çfarë mentalitet, çfarë ashtu. Okej, okay, të kërkoj ndjesë për ndërprerje publicitare për të rikthyer sërish në bisedë. Universiteti Justiniani i parë. Zgjedhja më profesionale për karrierën në drejtësi. Stafi akademik dhe kërkimi shkencor numër 1 në renditjen e universitetit. Justiniani i parë. Thjesht, më i miri. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Ju lutem regjia të filloj transmetimin ose fiksimin e tablove që kemi për Ali Pashën dhe personazheve të tjerë dhe ne ti komentojmë një nga një sepse me të vërtetë kemi arritur një moment kulmor të kësaj bisede. Çfarë është kjo zoti Koçollari? Jo, kjo është një tablo e shqiptarëve në Egjipt. Gjatë kohës që Bonaparti ndërmori fushatën në Egjipt, Muhammed Aliu kishte detashmente të tëra shqiptarësh. Po? Dhe shqiptarët për shkak të veshjeve tyre shumë të bukura bën aq evident, natyrisht ata luajtën një rol jashtëzakonisht të madh në Egjipt edhe deri në pavarësinë e Egjiptit. Ata janë faktori kryesor që mbështetën Muhammed Aliun e Egjiptit. Po? Dhe është një piktor francez Léon Gérôme quhet, po? I cili u mahnit ashtu sikur se dhe Bajroni me kostumet shqiptare dhe punoi gjatë kohës që ishte atje, domethënë ka jo vetëm këtë, por ka shumë tablo të shqiptarëve në Egjipt. I kam veshja e tyre karakteristike, por natyrisht edhe kurajo, trimëria në luftë pranë Muhammed Aliut, si faktor kryesor në fitoret e tia, ai i pasyroi në shumë tablo. Kjo është një nga tablot e tij. Kjo? Kjo është tablo e një autori grekës. Është Frosina, është një nga femrat, 16 femrat që mbyti, i dënoi për... është një histori e gjatë, por në t'ja u theme dy lafe, më thënë, ai dënoi në një periudhë kohë, një 16 femra me atë figurkrim që është edhe sot. Ushtrimi i kurvërisë si profesion. Më fani, por kështu është shprehet edhe në dispozitën e kodit penal. Do më thënë, i akuzoi, me që Janina ishte bërë një metropol shumë i madhë, ku kishte komësi të ndryshme dhe prostitucion ishte prapur për të vendosur situatën, i mori disa nga këto prostitutat dhe i ekzekutoi. Okej, okay, një tablo tjetër, i lutem, regjia? E këto janë armë shqiptare të punuara nga një Gjerman. Këto janë armë që përdonin dhe në kone Ali Pashës shqiptarët. Këto janë armë tipike të shqiptarëve. Që i përdorte Ali Pashë? Apo, në ushtrinë Ali Pashës. Një tablo tjetër? Kjo është një portret i Ali Pashës i hershëm. Si një fare? Si një fare, kjo, po ai autorin e ka thotë Ali Pashën në periudhë më të hershme. Do të thënë tre, ku ka qenë, por nuk... ai e thotë Ali Pashë, është autor gjerman. Kjo. Qartë. Një tablo tjetër, sepse kemi disa... Ja, kjo është tablo e njohur e Ali Pashës. Jo dhe aqe njohur, po është një portret shumë interesant. Po, është një nga portretet, po ka portretet tjera prapë të bukura. Për ju është kjo, por në fakt ka... Po, një tablo tjetër, lutem, regjia? Edhe kjo është tablo që, më falni, ilustron veprën e Pugvilit. Është atje, tek veprën e Pugvilit, kjo është një nga gravurat e dedikuar Ali Pashës. Po, një tablo tjetër? A, kjo është më vonë, kjo është Edward Lirit, po? Një shpiktor anglez i cili udhtoi në për Shqipëri, erdhi dy herë,
është Gjirokastra, akuadukti ka filluar të dëmtohet atje, në të sepse akuadukti që furnizonte me ujë, kalan, ka qenë një gjendje shumë të mirë, po është një tablo shumë e bukur e Gjirokastrës. Po, Eduard Liri ishte, zoti Koçollari, është ai që ka lënë dokumente, po themi, me ato skicat e ti, me ato që ai ka, që ka lënë, po thua se janë në thojnë fotografit e kohës. Janë nga më të bukurat. Më interesant, si të më të shpiktori që i është dedikuar vërtet me shpirt pejsazhit shqiptar. Cilin qytet është pasur... Janina? Jo, këta janë brigjet shqiptare. Është pjesa... Do tjetë diku afër Vlorës, thot. Edhe po të shikosh atje, thot, po. Brigjet në afërsit Vlorës. Po. Zoti, po kjo, kjo është Marko Boçari. Kjo është Marko Boçari. Ani, këtu kam një pyetje unë. Sa ndikoi Ali Pasha në pavarësinë e Greqisë? Se Marko Boçari dhe të tjerë ne e dim këtë. Roli i Ali Pashës në pavarësinë e Greqisë padyshim që është shumë i rëndësishëm. Kjo është një aspekt tjetër jashtëzakonisht i madh. Sepse me atë që ne dim, tashmë nuk është vetëm Marko Boçari, një hero që... Jo, as pak, nuk lidhet fare me atë. Ali Pasha, në para repartet e ti, edhe në basi ishte i rrethuar, vazhdo një betejat. Unë do të them vetëm një gjë. Po? Kjo është Anisha e Motra? Kjo është Motra. Po? Edhe i rrethuar, a i vazhdoj të drejton të operacionit për shlirimet e para të teritoreve rreth, më falni, Janinës. Si edhe i rrethuar? Po. Nuk ka një... A i ka marrë kontakte edhe gjatë kohës, dërgon të mesajer jashtë, me Ago Vasjarin, me Tahira Bazin, që kanë qenë komandant të trupave tyre, nga më të njënë, Zyliftar Podën e të tjerë, me dërgoj mesaje dhe ka komunikuar në mënyrë pastaj me mesajerët e ti, me vetë herojnë e pavarësis greke, me, këtu është një takim, fotoja që paraqisin tani, është një takim me oficerët ose ushtarak të anglezë, Ali Pasha këtu ka qenë... E dalohen veshjet, janë ushtarak anglezë? Po, po ka një detaj shumë interesant këtu. Po? Kush është detaj? Ajo në plan të parë është sekretari i tij duke mbajtur shënime për gjithë bashkëbisedimin. E shikoni ku i ka shpërndarë? Shumë interesant. Dhe këto shënime tani janë ato që vazhdoi të merren në përkthimin e tyre. Ah, shumë interesant. Shumë. Do të thënë protokolli ka pasur shumë famshëm? Urdo? Ai holli i madh në pallat? Jo, ky është pallat, sepse në thellësi shikoni anijet. Ky është një shtëpi, një vilë që ka pasur në qytetin e Prevezës. Se Preveza është në Bregdet, Janina s'ka det. Në thënë, dhe ata, në fakt, më 1810-ën, kjo duhet jetë, sepse më 1810-ën, vinë disa ushtarak, më disë të cilve, edhe Utzon Lav. Në liber, unë kam një sër dokumentash të këti ushtaraku. Utzon Lavi, edhe për djenin e telespektatorve, është në figurë shumë interesante. Është njeriu që arrestoi Bonapartin dhe mbajti në Shën Elen deri Savdiq. Dhe për të janë shkruar jashtëzakonisht shumë libra. Çuditërisht, Utzon Lavi ka qenë miki afërt i Ali Pashës. Dhe kur të shikoni korrespondencën se çfarë kanë komunikuar me njëri tjetrin, Utzon Lavi me Ali Pashën, bila i ka botuar dhe kujtimet e tij. Bonaparti ka qenë në Shqipëri, zotë Kocë. Jo. Unë nuk e di që të këtë qenë. Një ditar, Luan Rama, ambasador, ishë ambasador ju në Paris, që Napoleon Bonaparti ka kaluar me së përmjë. Ka kaluar, dhe më thëmë. Unë nuk e gjenë në i dokument dhe... Sepse si korrekt, shtot zotë Godo, Bonaparti ishë të gerë, kur Ali Te Pelena ishe bërë... General. Jo, shiko, janë të një kohë, afërsishtë, nuk është ashtu. Nuk është e vërtet të që ka thënë Zoti Godo? Jo, se që farë ka thënë Zoti Godo. Unë them që aji Bonaparti e ka filluar karjerën si... Dhe në kohën që kjo ishte pasha dhe aji ishte marshal. Qarë? Ishte perandor. Këtu? Kjo është shumë e bukur, është një çift shqiptar i kohës, tamam atëherë, me veshjen e tyre. Qift të dashuruar, ishë këshu e thotin, qift të dashuruar ishë shqiptar, këshu e ka tabloja. Dashuruar i dhe atere, zotit që... Po pa tjetër. Po bota nuk kanë ndryshuar shumë, pak njëna duke si kur ata kanë qënë tjetër dhe në... Kanë qënë shikosh raportet dhe informacionet me karakter diplomatik ose... Ato se si e ndihte zhvillimet politike në Europa, Ali Pasha, deri frontet në Salamanca të Spanjës... Po si ndihte se s'kisha as Facebook atere? Jo, s'ishtë ashtu, jo. E para njerë që... Gazetat periodike që, sepse në Korfuz botoheshin, venecianët botonin gazetën gjdo javë, e para. E dyta dërgonte në mënyrë permanente njërës të ti. E treta, për shumë, anglesët ishin të interesuar të jepnin informacione.
Për ta nxitur natyrisht e për ta pasur alat kundër francezët. Francezët nga ana tjetër i jepnin informacione. Do të thonë ai ishte i rrethuar francezët për shkak të shikosh janë shumë interesante. Francezët i thonë fituam ne në afërsitë të Lisbonës. Forcat e generalit Filan fituan, ndërsa vinte anglezët i thoshte s'është e vërtetë që kemi fituar ne atje. Sepse këto ishin balancat politike si do të zhvilloheshin dhe si do të lëvisnin. Kjo tablo? Këto janë valle në ato hollin e madh, po, hollin e madh. Si obeze kanë nxjerr aty zoti Kocullari. Po shiko, jo të gjithë kanë qenë ky parasysh, jo të gjithë kanë qenë piktore, një pjesë e tyre kanë qenë amator, siç ka dhe sot. Ka tablo të piktore, për shembull Cartwright, ai tjetri që pam leun ai Dupré e tjerë që janë piktor tamam, ata kanë tablo vërtet shumë të sakta. Ishin Dupré, artist me shkollë. Afër, po edhe Cartwright do kështu e tjerë. Ka një sër piktorësh që janë tamam piktorë. Ndërsa këta janë edhe amator që ai për shkak të emrit të madh dhe famës që kishte, mund t'i bëjmë portret, i bëni portretin, po siç mund t'i bëjë një njerëz i zakonshëm. Jo. Qartë. Jo të gjitha janë shumë të sakta. Po të kalojmë mundësisht në një tablo tjetër. A këtë e kam më shumë për zëmër për ta diskutuar. Vasiliqia? Po, Vasiliqia me Ali Pasha. Sa vjeç ishte Ali Pasha kur u martua me Vasiliqin? Ai ishte rreth 60 vjeç, se Pasha ti që kishit vënë, domethënë 60. Po ajo? Ajo ishte 16 vjeçë. Domethënë ai ka qenë rreth 56 e 60. Diferenca ishte 40 vite. Domethënë sa i bie, do të jetë 40. Ishte kjo dashuri, se sot për shembull në një multimilioner me një vajzë 20 vjeçë dhe bëhet lajm i parë nëpër media. Më e mend para disa vitesh një 60 vjeçar në Turqi ishte lajm i parë gjitha gazetave i martuar me një vajzë 20 vjeçare. Po në 1700 e ca një pasha shqiptar me një vajzë 16 vjeçare, ç'a ishte kjo? Në atë kohë kishte vdekur e shoqja Ali Pashës, kishte 3-4 vjet. Kjo nuk justifikon të të martohej me ngjarjen, me një për ngjarjen dhe unë do të them ngjarjen. Dhe ai ishte duke shkuar në një operacion policor në një fshat në një fshat të Çamrisë, sepse kishte informacione të plota nga policia që prodhoheshin moneda të falsifikuara. Moneda falso. Dhe në fakt ka shkuar atje dhe i kanë kapur në flagrancë autorët bashkë me atë ku derdheshin monedat falso. Dhe në kohën që arrestoi atje, kuptohet mbetë edhe gjithë fshatin, pa pritur nga turma e fshatit të kuriozuar se kishte vajtur pashaj, domethënë emri i tij ishte shumë i madh. Ja dhe kjo tablo Ali Pasha me Vasiliqin. Po. Shkëputet një vajzë e cila ishte lidhje e afërt e të arrestuarve. Nuk ishin prindrit? Jo, nuk ishin prindrit, jo. Vasiliqia shpesh është thënë... Greke ishe Vasiliqia? Jo, s'ishtë greke Vasiliqia, jo. Vasiliqia ishte shqiptare ortodokse, në Çamëria, sepse në Çamëri ka edhe shqiptare musliman, edhe shqiptare ortodokse. Bile, ajo ka Vasiliqi, mbi emrin e vajzëri se ka Kondakçi. Kondakçi. Po. Vllai saj, bile, ka qenë një nga komandantët e Ali Pashës, të reparteve ushtarake, dhe është një nga herojt e pavarësisë së Greqisë, është vrarë për shlirimin e Athinës. Se thonë këta grekët këto heronjë tamë? Se përmëndin, zote Kocullar? Këto janë fakte historike. Shko, historiografia serioze i thotë si që janë. Pastaja të merim me njerës që... Ne do kalojmë, zote kam një blok të veçantë, pyetja është pikërisht për këto që diskutojmë kote fundit dhe sidomos për atë të agimit të artë dhe historiografi në greke. Këtu, çfarë kemi të bëjmë të kjo? Kjo është Frosina, mendohet, tjetër. Tablo që të cilën e kanë aktualisht, nga sa di unë, kjo tablo është në Rusi tani. Është një portret shumë i bukur i asaj dhe rusët duke qenë shumë mbledhës të veprave të artit, ministeri ka mbledhur këtë, por kjo është në Rusi. Dhe ajo i lutet pashajt? I vete pashajt edhe i thotë, të lutem, thotë, fale, thotë, për njerin nga ta të arestuarit. Dhe pa pritur në dalon, të paktën si që është përshkruajnë dy autorë, është një autor francez, po? Dhe një tregtar venedikas. Dhe i thotë, çfarë keti atë? Kjo pa pritur ndryshon atë temën e bisedës, shumë interesante, dhe si e ma gjepsur, kështu i thotë, që nga shumë i bukur pasaj, thotë. Dhe i thotë aty për aty, i thotë dua, i thotë. Dhe i mbetet shtanget në moment, si duket edhe ai, mënyrën si ka reaguar në atë moment. Dhe me gjuhën sot i thonë dashurimi shikim të parë? Po, ndoshta dhe kjo. Do më thonë, thënë, qëfar thonë dokumentat, gjithmonë. Dhe dokumentat, e shkruar. Po. Të dyra, edhe, do më thënë, këj, venecian. A ishe Vasiliqia pika e dobët e këti pashajt Luan? Luan i Aninës?
ai është e vërtet, kudo shfaqet që ajo ka qenë vërtet pikë dobët e tij, por që ai nuk ka gabuar në kuptimin që i është kushtuar ai shumë Vasiliqi, sepse ajo ka qenë jashtëzakonisht e dhënë Basali Pashës dhe der në fund kur i thonë, dhe ajo i tregoi që ai ka qenë tërësisht mbas atij njeriu, edhe mbas vdekjes Ali Pashës, sepse ndodhi ajo që ishte çudia. Do të thënë mbas i vran Ali Pashën atë e morën dhe internuan, dhe kur e kthyen mbas 2 vjetësh, atë e kërkuan shumë njerëz me funksione të larta edhe në Stamboll, sepse ishte vërtet shumë e bukur. Në të gjitha tablot e ndara del kuptohet ishte po ta shikoj se nga njëri mendojmë neve Kon Ali Pashi ishte ajo ishte kjo edhe këtu është Ali Pashi me Vasiliqin po, me Vasiliqin. Por më bukur është ajo, më duket mua aty anglezit që ka punuar, i cili është e kos. Nuk e kemi fatkeqësisht në ngjyra ata anglezë. Se del Ali Pasha këtu sikur s'është Ali Pasha. Varet se si ashtu ka qenë, është piktori kos apo është i më vonë dhe prandaj edhe sa informacion ka pasur piktori që ka bërë. Dhe ajo i qëndroi besnike dhe mbasi u vrarë dhe megjithëse e kërkuan për të martuar, dhe ajo ishte rreth të 40-tave atëherë. Po? Ajo nuk u martua dhe ashtu vdiq, domethënë në trishtim të plot dhe në po ishte shqiptare domethënë. Po. Nga Plishavica është fshati i çamërisë ortodokse. Qartë. Dhe po kthehemi përsëri këtu kemi të bëjmë me varrin e Ali Pashës. Mbas vrasjes së Ali Pashës. Po? Është vari, po thuaj i trupit, siç është i trupit gjithmonë. Po aty është edhe bashkëshortja, se nëse shikoni janë dy varë. Bashkëshortja e parë që i vdiq, dhe atë e verosëm pranë. Si ishte që ai kafazi ai pe hekuri sot? Jo, është në kafaz hekurisht. Po kam parë disa foto që nuk është. Është. Do të thonë edhe sot. Është. Jo me atë majë, në si pra, variant jo tjetër. Po, ka një drejt. Ka një ndryshim, ka një. Po, ka. Ka një ndryshim. Ka një pyetje nga një teleshikues, ka një numër të madh pyetës zoti Kocollari. A është vërtet që Ali Pashë Pelena në kuadrin e idesë për krimin e një shteti shqiptar, midis tjerave ka investuar personalisht që shumë djem shqiptar të studionin dhe të përqafonin ide iluministën për universitetet e Evropës, ku midis tyre spikata autori alfabetit parë shqip, rilindasi Naum Bredhi ose Veqil Haxhi që e njohim? Më vjen mirë, do të them për informacion që ka i teleshikues, është e vërtet që është i pari shqiptar i cili dërgoi me fondet e buxhetit qofse do ta themi kështu, në fondet e thesarit të tij, sepse atëherë thritej e thesar, në disa vende të Evropës për të studiuar djem të ri. Po? Nuk mund ta them sepse s'kam listë të them që ka qenë dhe Naum Veqil Haxhi, por di për shembull që vllai i Thanasvajës që e dërgoi me fondet e tij dhe studioi në Dresden, ka nga ta pjesa më e madhe në Vienë dhe një pjesë në disa qytete të Francës. Do të thonë mund të jenë të paktën nga ato që dalin nga dokumentacion duhet të jenë rreth të paktën nga 30 veta që i ka subvencionuar me fondet nga thesari i tij për të vazhduar studimin. Dhe në fakt ky vllai i Thanasvajit mbaroi për mjeksi dhe u kthye, ishte mjek vitet e fundit në oborën e tij, nuk ishte francez, siç kishte shpreh qendriste, por ishte vllai i Thanasvajës. Një teleshikues tjetër thotë nga dokumentet që ju keni gjetur për ngjarjet e marrëdhënies Ali Pashës ka pasur me Kardhiqin. Shiko, është vend që debatohet dhe çështje që debatohet shumë. Pse debatohet? Do t'ja u them. Sepse shpesh përmend vetëm fakti që Ali Pasha e masakroi të gjithë Kardhiqin, sepse kishte ndodhur ai fakt që përdhonoi nënën e tij. Po? Dihet tashmë kjo. Po Hanko. Hanko ai domethënë Kardhiqot e përdhonuan në periudhën kur Aliu ka qenë i vogël, ka qenë rreth 9 vjeç, 8 ose 9 vjeç. Po ajo e nxiti. Jo, nuk është. Për të marrë hak. Po jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Ai ndaj atij që kishte për të ashtu, ishte çau shpriftje, kishte bërë me kohë. Kjo po? Është mbas 40 vjetësh, 50 vjetësh afërsisht Kardhiqi. Është më 1810-ën, në fillim të vitit 1811. Ç'lidhet me këtë? Në këtë kohë ndaj Aliut janë ngritur i gjithë mobilizimi francez, po? Dhe të gjithë kundërshtarët e Aliut të organizuar nga francezët në atë që quhej Kuvendi i kundërshtarëve të Aliut, një organizatë e tërë, dhe që mlidheshin kundërshtarët e Beratit, edhe Krushku i tij, i lidhur në aleancë me francezët. Bile edhe mbledhje sekrete me të gjitha. Ai Selim Bey Koka i Delvinës, kanë qenë pas disa 2-3 belerë të mëdhej të Gjirokastrës, domethënë një numër kundërshtarësh të Aliut të lidhur ose të organizuar nga francezët dhe do t'u them vetëm një fakt. Po? Nga Bob një historian francez i cili ka marrë dokumentat e shqyrtuara atëherë që dërgoheshin dhe që janë dokumentat autentike. Po. Francezët kanë shpenzuar rreth 400.000 franga ari për organizimin e kësaj
lëvizje të kësaj lidhje për përmbysjen dhe vrasjen e Alipashës. Bile në qofse nuk do të arrin atë, do të bënë çmos për ta helmuar atë. Një nga studiusit, Remerandi, që është një studius tjetër, këto janë katër varet. Këto janë varet, ku janë këto? Këto janë Stamboll. Këto janë Stamboll. Po, po. Aty është koka? Kjo është gravur, po, po, aty është. Ku është koka? Mund të lokalizosh pak a shumë? Është e para fare në 4 majt, ai që duket si në 4 majt e ekranit? Po, te ekranit. Ajo e madhja. E madhe, po. Jo ato dy mbrapa. Jo, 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 jo. Ajo e madhja është, ajo, është varri i kokës së Alipashës të Pelenës. Po kjo është e vjetër, është. Kjo është, po kjo ndodhet në Stamboll. Në Stamboll, Stamboll. Janë varreza publike zotë Kocullari apo? Ato janë varreza, ai nuk varrosen me ato, janë varreza siç kanë mbetur në shumë qytete europiane semeter nga ato që janë përdorur dikur, s'ka më vend, janë mbyllur dhe aty. Aty. Kam emrin e vendit, kam në pozicion komplet. Emri dhe edhe mbishkrimet që kanë ato. Dhe në mbishkimet është shkruar Alipashë, kanë shkruar. Alipashë të Pelenës. Po, po, po. Koka Alipashë të Pelenës. Po, po, po. I është i biri, miftari, po? Veliu, i dyti, i biri i dytë, i treti është Nipi dhe pastaj është varit, koka e varit tia. Ja. Duhet ta sjellin këtu. Ku duhet ta vënë? Në Tiranë apo në Pelenë? Pastaj është një çështje që sidoqoftë tjetra është figurë me një kontribut të cilat do të bëhen më evidente edhe më pas vërtet shumë të madh. Ka një vend vërtet shumë të rëndësishëm. Një teleshikues tjetër pyet, pse nuk futen tekstet e historisë së shkollave më shumë pjesë të historisë së Alipashës të Pelenës? Po, sepse edhe shumë gjëra të tjera, domethënë, ngadalë po njihen, jo në mënyrë, jo të gjitha kanë qenë të njohura. Unë thash për shkak midis të tjera do të bie fondin e dokumentave britanike që janë shumë interesante, unë përmend sa i preka këto. Po mbas kësaj do të botohen 6 vëllime. Fondi i dokumentave personal të Alipashës. Kjo është Janina. Kjo është Janina. Dhe Kalaja aty në... Këtu, këtu është dhe palati? Pra në Gjamisë, në kratë djathë, ku janë ata plepat, aty janë edhe sarajet, ose palati Alipashës. Po, pse e kanë ndjekur gjithmonë Alipashën numri 2? Nuk e di. 2 fe, 2 gra, 2 varre. A, nuk e di ta them. Po këto janë misticizma që zakonisht njerëzit këto. Jo, po kështu, 2 gra, 2 varre, 2 gjuhë. A i fliste 2 gjuhë? Jo, fliste 4 i pra të punë. Po, 2 që i njifte, dhe bëllën, 2. Kjo, në mos ka bojë, është vajza e Marko Boçarit? Bravo, kjo është vajza e Marko Boçarit. Marko Boçarit. Po. I ku që është Marko Boçarit, juni apo i Greqis? A, zbet fjallë që është shqiptar dhe shqiptar i sulit, është njeriu që ka bërë fjallorin e par Greqis Shqip që e mori Pugvili dhe e vodhi Pugvili dhe e ka dhe sot... Na, e kanë marë Greket, zoti? Shiko, historiografia serioze, Greke, po e keni thënë disa herë këtë historia, po, po ka njerëz serioz. Si gjojmë fare në ato serioze? Ne gjojmë këtë Krisopapas. Po mirë, atëherë dëgjoni ata, çfarë do të them unë? Çfarë është? Atë si dëgjojnë as grekët. Çfarë është Krisopapas? Po çfarë është? Që tha? Unë nuk dua të s'dua as të merrem këto, sepse japim vlerë. Po çështë ç'është as po japim vlerë, po ai del edhe shan shqiptar, si të më falë, po ju them unë, po ju them një gjë, dakor. Unë kam parë një gjë që më ka bërë përshtypje shumë. Që aty ju bëj një publicitet nga një muaj të tërë, që unë nuk besoj të jetë bërë edhe politikanëve me vlera shqiptarë. Unë nuk besoj, mos, më falë, po mos ta nxjerrim fare, mos të dimë se çfarë thot ai. Po pse ne ka vend që ti bëjmë reklam, shikoj se çfarë gjëra flet kundër nesh. Jo, s'është reklam. Ai është racist, antishqiptar dhe është nga ata shovinistët ultranacionalist. S'ka nevojë të flasun të bëjun këtë koment. Ai e di që janë 3 milionë arvanitas atje? Çfarë është? Ai e di ai që janë 3 milionë arvanitas atje në Shqipëri? Po patjetër që e din. Po patjetër që e din. Po s'e din. Po si se ditë kërkan, çfarë është? Po pse nuk e dim që edhe ato territore që ne i themi që janë territoret e çamërisë janë të banuara, kanë qenë historikisht banuara autokton shqiptar nga shqiptar. Po ata kanë akoma teorinë e vërë e pirë, zotë. Po ata kanë edhe ëndra të tjera, mund të kenë këto qarqe. Dhe tipat e aty mund të kenë edhe kanë këto janë të reja. Këto po të marrësh lezosh Shifanolin, që ku lindi teoria me Galoides, ata kërkojnë edhe gjysmën e Italisë. Këta njerëz. Po me ato do të merrim ne që edhe vetë Europa po përpiqet të nxjerrë jashtë ligjit. Po ne jemi, ai thot akoma është ligji i luftës. Zoti Kocullari, ju keni pasë funksion të lartë shtetëror. Unë asnjëherë nuk e kam kuptuar këtë logjikën e Greqisë. Ka ligj lufte me Shqipërinë, vendi nga u sulmua dhe jo me Italinë, ajo që e sulmoi. Por sot është ligji. Kjo është një temë që unë nuk dua, unë do të them një gjë. Çfarë do? Edhe nëse ka qenë, domethënë nëse është ligji i luftës, është një absurditet politik dhe historik në një të kohë. Dhe do t'ja them të më lejonin tash këtë ashtu. Përderisa më bën të lutem më lejo. Po, qartë. E dish do të thotë që dy vendet janë në gjendje lufte? Të mbajnë gjendjen e luftës, do të thotë që përballë njëri tjetrit ata të kenë armatat e luftës me njëri. Po ta heqin atë drejt ligj lufte që se ka ratifikuar kuvendi. Ligji i luftës është për ata që përmend emrin atij që përmendë ti. Jo, jashtë edhe për ata që janë në parlament zoti. Janë për ata, ta ratifikojnë parlament. Është bërë një debat i madh dhe unë nuk e kam parë ndonjëherë të dëgjohet dhe të debati që është bërë për këtë çështje. Dhe cili është debati që është bërë për problemin e ligjit të gjendjes lufte? Sepse është diskutuar kjo që thoni ju që ta heqin në parlament. Ratifikimin në parlament. Po. Një minutë. Po.
Ju thoni këtë? Po. Si që kanë debatuar në atë kohë konstitucionalist të ative, ndi sepse e kanë ata se kemi në e shpune tyre, dhe së shpune jonë. Po? Ata kanë diskutuar që ligjin e luftës e vuri monarku, sepse Greqia në atë kohë ishte monarki, po? Ishte mbretri, po? Dhe ishte mbreti. Dhe mbreti mbulonte dhe funksionet e ekzekutivit. Mirë po, në momentin që ata shpallën që do të eqim gjendin e luftës, Greqia nuk ishte më monarki, ishte republikë parlamentare dhe funksionet e ekzekutivit i kryen dhe kryeministri. Si gjilpër në kashmë? Tani, jo një minutë, dëgjom se çfarë po të them, në pikpamje ligjore dhe kushtetuese. Atëre, me që mbreti nuk ishte më ai që kishte shpallur, nuk ishte më që ta hiqte po ai. Ai që të drejtat e tij kishte tani më të ekzekutivit i kishte kryeministri. Dhe ata e hoqën me vendim e shpallën me vendim të kryeministrit. Tani ju thoni që jo ta heqin në parlament. Konstitucionalistët e tyre gjykuan kështu. Në qoftë se ju gjykoni dhe mendoni ti bëni dhe oponencën atyre juristëve grek, është puna jote. Tani ai ligji nuk është ratifikuar. Ka më oponent zoti, nuk është ratifikuar. Hiqeni ligjin. Ne kemi marrëdhënie diplomatike. Po lëri marrëdhënien zoti Koçollari, ligji luftës është. Kuptoni që është Po mirë dakon, ju keni kini atë. Po jo, është akoma, ne duhet ta themi këtë. Është ligji, nuk është ratifikuar në parlament. Dhe dy vend anëtarë të NATO-s ka dhe si puna e këtij. Këto të tëra këto çfarë janë? Po këto janë absurditete të gjitha. Në rregull, aty jemi bashkë. Spoti publicitar për të rikthyer sërish. Një karburant i mirë për makinën tuaj garanton një rendiment të lartë në djegje, ruan motorin, bën më shumë kilometra për të njëjtën sasi karburanti dhe motori juaj mund të punojë në një regjim deri në minus 20 gradë Celsius. Risi, vetëm te Kastrati. Benzin 100 oktan, Ultra Power 100 dhe naft Ultra Diesel 10 ppm. Direkt nga rafinerit më të mira italiane, vetëm te Kastrati. Ruaj makinën, ecë më shumë kilometra dhe kurse. Ultra Power 100 dhe Ultra Diesel 10, vetëm te Kastrati. Are you ready to meet your new travel buddy, Wingo? Now discover new worlds with him and enjoy the comfort of Turkish Airlines quality at lower prices. Wherever you go, it's easier with Wingo. Nisë ditën pozitivisht, me një shije dhe aromë të fortë, që të kaloni përtej ëndrave tuaja. Se ka fredo. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Zotë Koçollari, pse bëhet inkandescente biseda sa përmendim këto problemet e Greqisë? Ju që jeni nga ata shqiptarë që keni shkuar që në 1980 në Greqi, ju kanë ndaluar në njërë në dogan, në kufi, në këto aeroporte, në porte? Ishin kushte dhe rrethanat tjera, pastaja... Për mas 90-ës? Kuptohet, mas 90-ës ka një klim tjetër, ka një... Po, Greqi nuk e përfaqësoj në ata që përmendëm, sepse nga njërë ka njërës... Dhe si e thata si politikan? Jo, as pak. Qa ti themi atyre njëzve që ndalojnë kakavi, shtu? Jo, nuk flasë për ata, pa dyshim. Po se, këshu po themi, ata janë zyrtarë. Shiko, pa do raste indinjojnë edhe vetë, në të nga pjesë e shëndoshe e grekve.
Mos mendoni se nuk ka dhe aty një klim. Ku janë këtë qëndoshët më shërëm një reagim? Aty turma njerëzit, pse e kanë emrin, qëkojt e fshatrat me gërma latine, për kjo është turp. Kjo s'lidh me ju, më falë, zote Koçollari, po është me vërtet irrituese për ata shqiptari që ndalohen në Kakavi. Pse janë çam? Nuk i lën? Absolutisht, jo. Ose një gazetar që e dim tashmë të gjithë që u ndalua. Ç'është kjo? Kolegja Xhunga vajti atje e ndiqte shërbimin sekret. Padyshim dhe jo vetëm që nuk është serioze, jo vetëm që nuk janë të patolerueshme, po fatkeqësisht ato rrethe janë edhe fatkeqësisht ndoshta më ekstremet dhe përfaqësojnë atë ekstremin nacionalist dhe gati me ato qëndrime që mbajnë ndaj shqiptarëve tregojnë një mungesë të theksuar civilizimin në fund. Ka një teori që këta persona që janë ekstremist janë me origjinë shqiptare. Ekziston kjo? Nuk është kështu. Shiko, nacionalizëm kanë ekstremizëm ose radikalistë. Ekstremist ka çdo po, është një vizatim, është një thjesht. Cili duhet të jetë mbas. Jo, mbas në një kohë. Kjo është tabloja. A kjo është shumë interesante. Kjo është tabloja që është gjendur vonë dhe që është një anglezi, ju e shikoni që vërtet është një gjë. Si terapiste ngjalla ajo se sa si bashkëshorte zoti. Është që vërtet janë dashur shumë, të gjithë autorët, edhe ata që kanë dashur ata. Ai plak atje edhe atje në sfond besoj ju e shikoni është edhe një shërbëtore zezake atje që ka pasur në Saraje. Do të thonë ajo shërbëtoria zezake e Ali Pashës. Po. Shumë interesante kjo është për të parë bëhet publik në Shqipëri. Po ka për shembull po të shikoni mënyrën se si kanë qenë dhomat edhe sarajet e tyre për shembull me ato tavanet e tyre kanë qenë mbuluara. Po kanë qenë mbuluara me tablo të punuara jashtëzakonisht bukur nga piktor napolitan dhe milanez. Jashtëzakonisht bukur. Sarajet ka pasur po me tablo me piktura. Mendoni që është një i fesë muslimane që nuk lejoi të punonte on thën portrete njerëzish të tjera me radhë, ndërsa ai vetë u ka pozuar. Nga ana tjetër ka veç brenda atyre sarajeve që ishte brenda në dhomën aty ka pasur shatërvan. Kishte bërë kopsh botanik me antilopa dhe me kështu që kishte sjell nga Afrika. Kishte aty po. Kopsh zoologjik? Po, e kishte bërë Ali Pasha, po. Shumë interesante kjo. Një teleshikues pyet, a ka pasur lidhje midis pashait të Mathianinës dhe Bushatllinëve? Po ka pasur. Ka pasur dhe domethënë që lidhen edhe me përpjekjet midis për të dyve, por që në fakt nuk u realizua, në atë që thon, biseda që u përmenda pak më sipër, ky është, më falni që ndërpres me që ky është kapiteni i njohur William Martin Leake, por në moshën e thyer të tij. Ati që ju i thoni Liku. Liku shqiptarizonin. Leku i thoshte, Lek i thoshte Aliu, Ali Pasha. Leku? Edhe kur i shkronte e bënte shqiptar gati. Domethënë nuk i thoshte Leake, se ka William Martin Leake. Shkruhet Leak, Leake. Ndërsa i thoshte a kapitel Lek, i dashur Lek, i thoshte, ja bënte emrin shqiptar. Mile kam letrën, dy letra që Ali Pasha ja dërgon, mbasi ka ikur ja shkruan kështu Lek i shkruan. Shumë interesante. Po, një tablo tjetër dhe po thoshit ishi duke folur për Bushatllin? Po, dhe Bushatllin ai ka pasur kontakte edhe për atë që përmendet në informacionet dhe në dokumentat sekrete britanike, që ata janë marrë vesh për mundësinë ose nevojën e bashkimit për krijimin e një shteti shqiptar. Fatkeqësisht këto informacione që na i bën të njohura duhen kërkuar sa më parë dhe urgjent në Britani. A kjo është një dokument, është në librin që botoj. Ky është shikoni se me sa korrektësi. My Lord. Po Janin 1804. Se nuk e lexoj dot çik këtu. 1804. Po. Është informacion sekret që John Morieri, mbasi është ngarkuar me detyra, i dërgon ministrit të jashtëm dhe kryeministrit britanik dhe çuditërisht ky është informacioni i parë, po, i këtij viti. Po? Dhe ky flet bën një informacion të ullësishëm mbi situatën në krahinën e çamërisë. Dhe ato që përmendëm pak më parë, s'ka nevojë, domethënë studiusi dhe historiografia serioze ju referoj dokumenteve, do thotë ky është një studius dhe një i panshëm, është britanik, nuk është as shqiptar as grek. Atëherë pse Greqia nuk jep prona çamëve? Kufit nuk i kërkon njerëj të ndryshojmë zotë. Do ta mbaroj mendimin për këtë. Po jo, me këtë lidhet prandaj. Po. Domethënë ai bën përshkrimin edhe me detajet të territorit, të gjeografisë së terreneve dhe të popullsisë vendit. Thotë, gjithë popullsia e çamërisë që shtrihet nga kjo zonë deri këtu është shqiptare, thotë, ka musliman, natyrisht dhe ortodoks, që dhe e thotë me 1800 sa janë dokumenta të pakontestueshme, që kushdo të ngrihet të thotë që po jo, kanë qenë banuar me shqiptarë që 1800 që i gjen kështu dhe që është kreti pa anshëm, nuk ka qëllimin e tij
ai shikon terrenin si mundësi të një okupacioni të mundshëm nga francezët. Por informacionet janë shumë të sakta dhe të përpiluara vërtet me shumë koreksi shkencore. Qartë, ka një pyetje tjetër që thotë, në fakt kjo nga që jam unë, kjo është pjesa e fundit e letrës, dhe është firma e Morierit. Firma John Morieri, po. Është, po, po. Unë duke qenë vetë nga Skrapari, më bëm përshtypje, a ka lidhje Ali Pasha me fshatin Prisht të Skraparit? Po, po, ka. Vërtet? Po, po, ka vërtet. Po, do them në ato dokumentat që ka, po, ishte nën, në thëmë, basi mori Beratin, i mori të gjitha, dhe si su thash, shtrijej, deri në krajin e Vërçës dhe Culovës, Elbasanit e tjera me radhë, dhe këtu a i mendonte të vende disa garnizone, si pika ekstreme të teritoreve të pashalëku për të mërojtur në gjdo situatë. Bile ka një dy vëndet të përsaktuar sakt një dy shatra tjetë Skraparit, ku do të ngritë kula, vrojtimi dhe garnizone të përkoshme. I kam tani nuk i mbaj mend me detaj, po është e vërtet që në Prisht, por edhe në fshatrat tjera. Ka deri, do më thënë, a i është i thesari tërë, po ju them ato që do të bëtoj në gjashtë në dhime, sepse kam akoma shumë punë për të bërë. Dhe letësia, jo vetëm zoti Godo në Shqipëri, letësia, po themi, Kadare. Ismail Kadare, Kiqo Blushi, Koka e Prerë, po. E kam pasur muzën pikërisht e historia e Lipashës, por libri i Konti Monte Krisos mbetet një gjeja zakonshme. Pse në atë kohë fshije, zoti Kocullari, nuk e përmëndi shumë që ky është për sesarin e Lipashës? A i është, do më të në bërish, sepse këto janë letërsi të mëdha, janë vëndet të mëdha, dëbëtime, pa tjetër, vetë Konti Monte Krisos është, dhe duke qenë pjesë ati romanit të famshëm, pa dyshim, edhe këto figura u bën të famshme. Po? A ideja, dhe ajo bet shkak, a i nuk i qëndron shumë besnik në librin e ti, të Konti Monte Krisos, nuk i qëndron shumë besnik të vërtetës historike, por me shkas nga një vërtet historike, që lidhet me jetën dhe bëmat e Lipashës, me fundin e ti makabër, dhe e vendos atje dhe e këthen në një artë që bën vërtet shumë të reqës pastaj për të gjithë. Nuk është shumë korekt historikë, në pikpamje historike. Por ai shfryzon sepse është gjini tjetër, është letërsia artistike. Dhe përveç Konti Monte Krisos është libri tjetër i Aleksandrit Dumas, po, që e nxjerr deri pervers Ali Pasha. Ai nuk janë as pak të vërteta. Ai ishte homoseksual. As pak. Sa shpejt e that se jo, e nxjerr jo homoseksual, po e nxjerr pervers një figurë që po shikoj është letërsia artistike dhe ajo nuk shërben si bazë referimi. Në roman ai mund të thotë ka është e drejtë e tij të thotë jo atë, po të thotë 29 gra, 50 gra, urdhë? Si e vërtetoni të kundërt? Po ju ta them këtë, e kjo vërtetohet me këtë që nuk ka absolutisht asnjë burim, asnjë autor bashkohës së tij, ata që e kanë njohur ose që kanë dëgjuar nga të tjerët, asnjë të vetëm, qoftë edhe kundërshtari i mi. Si kisha zgazdari atë zoti? Do të më detyroni të them një gjë të thjeshtë fare. Po. Ktu po të mundet regjia të kthej prapa. Më pyetët për një tablo, ç'është ai atje që po që është, thashun jo, aji është Pukvili. Po? Dhe e ditë që është ajo? Qërë është? Tani po më detyronë të them. Edhe Pukvili që ishte kundërshtari më i egër i shqiptarve. Ky është Pukvili. Në kratë të djathë, si që shikon të. Në kratë djathë të ekranit. Po, me dorin që ka futur në gjoks këtu. Pukvili. Do të them një gjë, që edhe ky që ishte, më thëmë, shqiptarët i bën pervers të tërë ky, edhe ky nuk arin të thot një gjë të tillë për Ali Pashën. Në fakt, ajo tabloja që treguam përpara, që ishte duke qelluar me armata dhe njëri që kishte dalë ke porta, po që se mund ta gjejnë ata, po? Ajo është me që është Pukvili ishte homoseksual. Pukvili ishte homoseksual. Po, ishte homoseksual. Dhe kjo është e thonë vërtetuar. E thonë, po, po e pohojnë të gjithë dhe ky vetë e ka shpjeguar. Dhe mirë po, natyrisht për moralin shqiptar dhe për popullin e Janinës. Po Bajroni ishte homoseksual. Po tani po futemi në temë. Po tani aty të Bajroni ka ngelur ajo zoti Koçullari. Tani do të them, thamë për Vasili që jemi për rastin konkret. Dhe në një rast ata e kapin në akte që shqiptarët dhe grekët, sepse Janina banoi edhe nga shqiptarë dhe nga grek, e kapën që ata e quajnë akte të pamorali, jo të moralit të tyre, dhe të nesërmen ata i vënë përpara portës, siç ishte aty dhe e qellojnë për ta vrarë. Kur e mori vesh këtë, Ali Pasha kuptoi që do të bëjë një skandal diplomatik dhe menjëherë dërgoi policinë e tij që largon turmën e revoltuar për atë. Në asnjë autor dhe në asnjë burim nuk del që absolutisht, të ketë një thua po ka një burim. Një teleshikues pyet, a ndihmoi
a ndihmuan Bushatlin ngritjen në pushtet Ali Pashës? Jo, sepse Ali Pasha, ata kanë biseduar me njëri tjetrin, po? Fatkeqësisht, marrëveshjet e tyre për shkak të zhvillimeve politike të caktuara nuk u realizuan me atë ëndër që kishin për krimin e një shteti shqiptar, sepse Ali Pasha erdi nga territoret, fillimisht ka qenë me shërbime në zonë e Thesalisë, dhe Thesalia është në territoret e jugut të Greqisë, ku u caktua fillimisht, atje filloi karrierën si Dervendxhi Pasha. Ka pasur një lidhje midis Pashait të dikurshëm të Janinës, për para se të vinde Ali Pasha, i cili kishte lidhje me Shkodrën, ishte me origjinë nga Shkodra, i cili është larguar dhe mbas tje zuri një pasha tjetër. Këtë të dytin zvëndsoj Aliu, por për të ndihmuar nuk di në i dokumenta dhe mua të pak të nuk më ka rezultuar që kundi që të ketë që ta ketë ndihmuar për marjen e pushtetit një Janinë. Zoti Kocollari, kjo ngritja e ndjenjës nacionaliste shqiptare ju duket normale, moderne ju, apo është e te kaluar? Për kë ke fjalën nacionaliste shqiptare? Me që përflasim edhe për Çamërinë. Ne kemi tashmë një parti që... Po s'është nacionaliste ajo, pse është nacionaliste? Jo, rritja e ndjenjës kombëtare apo? A të kështu po, me këtë term jam dakord. Këtu të qëndroj. Sepse ata nuk kërkojnë në një gjë që... kufinjsh. Absolutisht, e para, e dyta, nuk kërkojnë një vend. Kjo është tabloja për cilën folëm, më fal, vetëm sa për intermezzo kështu. Po. Po kryeministri ka thënë që nga Preveza edhe lëvizja e Çamërisë, edhe këto. Ata, çfarë thon, të vëm, mor të paktën të ketë drejtë të vend të shikojnë vendet e të parëve të tyre, varet e të parëve. Po si është tokë tyre, ka qenë pronë tyre, ka qenë, çish kjo, në një Europë të hapur, ku të tjerët kushdo kush mund të lëvizë të tjera, ani nëse ke gjë konkrete për një krim konkret, akuzuar për një akuzë konkrete, atëre po ke drejt mos e ndalosh, ta ndalosh edhe të ta kthesh në vendin nga e origjinës nga ka ardhur. Ai është një qytetar i thjeshtë, ai është një fëmijë i lindur, dy breza këtu, që vetëm ka dëgjuar nga ëndrat e të parëve që kështu, të vetë shikoj i shtëpinë e rënuar, çfarë ka? A mund na shpjegoni me pak fjalë dhe për teleshikuesit Vorjo e Pirin, sepse shumë ignorant në Greqi, na e paraqesin si Greqi, ndërkohë që e Piri s'ka lidhje fare me Greqinë. A mund na shpjegoni zoti Kocollari, sepse ka ekspertë natyrisht më të mirë sa unë që lidhen me kohën kur lindi ky. Padyshim termi Epir lind në antikitet. Epirus. Po, dhe Epiri ishte një shtrirje e disa, ku përmirët e brenda disa fise, që quen fise epirote. Molosët, kaonët, thesprotët. Po? Kaonët janë pjesa që vjen nga gishti i Karaburunit dhe shtrijet deri në afërsit Sarandë, janë fiset kaone, dhe në thelsin me pjesën mrapa dhe fshatrat e Labriz, janë thesprotët që është Çamëria e sotme, thesprotia, po? Që mundet të ketë origjinë nga Thiamis, nga lumi që kalon aty, dhe pjesa e Mollosëve që ka pjesën e shtrirjes që Gjirokastër Janin. Të dy autorët antik, ka, kuptohet, unë nuk dua të bëj, sepse periudhën antikitetin ka, ne kemi studiusë talentuar që e njohin me detaj, natyrisht me ajsa e njohin më them këtë gjë, që të dy autorët kryesor antik, që janë të dy autorë fundamental të historisë antikitetit dhe të provuar për seriozitetin e shkrimeve të tyre, që është Herodoti dhe Tukididi, i pari cili konsiderohet baba i historisë lashtësisë, ku mbështeten po thuaj të gjithë autorët e më vonë, e thot në mënyrë eksplicite. Epiri i thot banohet nga popu i barbar, dhe barbar greket konsideronin ata që s'kishin as kulturë as gjuhën greke, dhe të flisin gjuhë tjetër. Dhe kjo është tërësisht dhe krejt e qartë. Klauzula e sakt. Këto janë elementet historik të asaj periude. Dhe në fakt ne i gjejmë edhe kulturën atje, kulturën materiale, por edhe shkrimet e më vona për historinë e të antikitetit të vonë, të mesjetës të vonë, të heshme dhe të mesjetës të vonë pastaj, i gjejmë po kështu të banuara të sprotinë ose Çamërinë tërësisht nga popësi shqiptare. Kim Filbi nuk spiononte sigurimin e shtetit. Nuk janë zhdukur dosjet sigurimi shtetit. Mbi 3 milion arvanitas ndodhen në Greqi. Ali Pasha kishte një platformë të shtetit shqiptar që shtrihej nga Shkumbini deri afër Athinës dhe disa tablo me të vërtetë që janë të jashtëzakonshme dhe ne i sollëm për teleshikuesin ton për herë të parë. Zoti Kocollari, janë këto fakte të reja që ju sollët në emisionin tim dhe unë me të vërtetë ju falenderoj për
këtë intervist për këtë biset kaq të këndshme që kishim ne në studio. Zakonisht kemi shumë politikan që nuk në thonë ka gjëra të mira profesionale dhe kontare dhe sidomos për historinë, por për mua është e kënaqësi që ju kisha në emisionin tim. Edhe unë falenderoj shumë për ftesën dhe për bisedën që bëm. Të dërruar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga Uro Lënçafoku, natë mirë.